Sërish së bashku këtu në A2CNN në Dita Jonë për të startuar ditën tuaj këtu me ne, me informacionet që ju japim dhe gjithçka që është e nevojshme për të filluar ditën ashtu siç duhet. Mirëmëngjes nga unë Aulona Minga. Mirëmëngjes nga unë Blendi Sale, mirë se keni ardhur në program, mirë se vim edhe ne në shtëpitë tuaja. Faleminderit për ftesën, zënë zotrin drejt për drejt nga ABA Center Kryeqytet. Këto janë disa prej temave kryesore që do të hasim sot në Dita Jonë. Si çdo të njëjtën në studion tonë vjen gazetare e kulturës Ylja Muftari, e cila do të na sjellë informacion lidhur me ngjarjet kulturore të kësaj jave në Shqipëri. Do të flasim me Luelën për festën botërore të muzikës, e cila sjell në vendin tonë këngëtaren Carla Bruni, që do të jetë pjesë e koncertit French Touch. Me Luelën do të flasim edhe për të tjera aktivitete artistike që vinë si një opsion në këtë fundjavë të ngarkuar me politikë. Është koha e verës, kur shumë prej nesh marrin pushimet dhe duan të udhtojnë, po ku të shkojnë dhe si të zgjedhin paketën e dur turistike. Kjo është pyetja që bëjmë shumë prej nesh, ndaj Albana Nanaj është personi i dur për t'i dhënë përgjigje kësaj. Autori e programit Check-in, televizionin Klan do udhtoj sot për në studion e Dita Jonë me A2CNN për ta ndihmuar që të zgjedhin pushimet e dura jashtë vendit. Përplasjet në KZZ që ndodhen në qytetet ku bashkiti drejton opozita ka krijuar një situatë pa precedent në vendin tonë. Në Shkodër, Tropoj, Burel, Kamës, Pogradec, Kosh, Skrapar dhe Tërkund, tensionet dhe përplasjet mes palëve janë tani më fizike. Për të folur mbi këto tensione dhe përgjegjësitë e kësaj situate trishtuese, ne kemi sot në studio dhe zotin Saliani. Çfarë paralajmërojnë përplasjet në KZZ për 30 qershorin është pyetja që ne kemi sot për ju, zonë zotrim. Mund vini në Facebookun ton, në A2CNN atje dhe të jepni një përgjigje tuajën. Do të kishim dashur, me thënë drejtën, bashkë me Olonën, të kishim një pyetje lidhur me se sot donim të ndronim pak. Albana do jetë këtu me ne për të na çuar në vende të largëta dhe të afërta, po të bukura gjithsesi. Por situata është kjo që është dhe pyetja është kjo që kemi zgjedhur. Po, është pikërisht kjo pyetje, pra çfarë paralajmërojnë përplasjet në KZZ për 30 qershorin, cili është opinioni juaj? Kemi patur një mbrëmje vërtet me mjaft aksione, sa mund të shprehemi kështu nga kjo pikpamje, por që gjithsesi ka qenë mjaft të tensionuar, përplasjes të mos në kavaj janë transmetuar dhe këtu live drejt për drejt në A2CNN në darkë, por që gjithsesi duket një situatë duke patur parasysh po i afrohemi 30 qershorit pastaj që sa vjen edhe rëndohet apo jo, do thoshte profesor Tupja, rëndohet, po jo agravohet, por rëndohet situata. Kështu që duam të dimë opinionin tuaj, na shkruani në faqen tonë në Facebook në A2CNN dhe jepni pra opinionin dhe gjithçka ne do ta lexojmë gjatë programit, do t'i bëjmë publike pra edhe mendimet tuaja. Mirë. Shkojmë tek lajmet tani, zonë zotrin, kemi një lidhje me redaksin këtu në A2CNN, aty na pret kolegu Erion Dushi, i cili na sjell blokun e parë informativ për ditën e sotme. Erion, mirëmëngjes. Mirëmëngjes të dyve. Një është për ty. Faleminderit. Vijojnë përplasjet mes mbështetësve të Partisë Demokratike dhe uniformave blu ditën e djeshme në bashkitë e Burrelit, Kuksit, Skraparit, Pogradecit, Bilishtit, Devollit, Kamzës dhe Kavajës. Konfrontimet kanë qenë të forta duke shkaktuar dhe të plagosur, të drejtuar nga të zgjedhurit përfaqësues të opozitës. Kërkohet lirimi i ambienteve ku janë vendosur komisionet zonale të administrimit të zgjedhjeve. Pas ngjarjeve të paradites pranë KZZ së Burrelit, policia shoqëroi në komisariatin e Matit ish deputeten e qarkut Dibër Dhurata Çupi dhe kryetaren e FRPD-s Denisa Vata. Sipas zyrës së shtypit të Partisë Demokratike, Çupi dhe Vata u shoqërua nga 2 persona të maskuar në një furgon policie, por pas disa minutash u lanë sërish të lira. Bashkitë e djathta kërkojnë lirimin e menjëhershëm të ambienteve të parashikuara për KZZ, duke mos njohur 30 qershorin si datë zgjedhjesh lokale. Kryebashkiakët e djathtë në 1Z thonë se këto ambiente duhet administrohen vetëm nga bashkitë përkatëse. Pushtimi i tyre me urdhër politik nga KZZ apo punonjës të policisë së shtetit është i palishëm dhe në dhunim flagrant të kushtetutës. Për këtë qëllim bashkitë tona do të depozitojnë kallëzim penal ndaj anëtarëve të KZZ-ve dhe të policisë së shtetit, mbyllet deklarata e përbashkët e bashkive që drejtohen nga opozita. Ilir Meta ju drejtua direkt zyrës së OSBE-s në Vjenë për t'i treguar firmën e tij mbi shfuqizimin e ditës së votimeve me 30 qershor. Në letrën për Miroslav Lajçak, presidenti shkruan se zgjedhjet e këtij fund muaji nuk kanë vlerë. Sipas legjislacionit në fuqi, shkruan presidenti, dekreti është në fuqi dhe duhet të implementohet nga të gjithë institucionet. Procesi zgjedhor që mund të mbahet në dhunim të dekretit të presidentit do të jetë nul dhe i pavlefshëm. Edhe pse letra e Metës u dërgua në Vjenë, një përgjigje indirekte erdhi nga zyrat e OSBE në Tiranë, që latë
kuptohet se ndërkombëtarët njohin procesin e 30 qershorit. Organizata e Kombeve të Bashkuara kërkon nisjen e hetimeve kundër princit saudit Muhammed bin Salman për vrasjen e gazetarit Jamal Khashoggi. Ekspertë organizatës së Kombeve të Bashkuara thonë se ka prova të besueshme që princi i kurorës Arabi Saudite dhe zyrtar të tjerë të nivelit të lartë janë përgjegjës për vrasjen e Khashoggit. Në raport thuhet se bashkëpunëtori i Washington Post ishte viktime një ekzekutimi të paramenduar. Kaq për këtë hapësirë të parë informative, bashkë ritakohemi pas 30 minutash. Patjetër Erion, faleminderit për informacionet e para të kësaj dite dhe ne ecim mëtej në këtë blok informativ. Mësuam se çfarë ka patur interesante në ditën që kaluam, por besoj që përpara se të filloni ditën tuaj është mirë të dini dhe si është moti, si janë temperaturat, çfarë parashikohet apo jo. Në mëngjes, edhe pse verë tani më jemi dorëzuar me temperaturat e larta, por më duk pak më freskët mëngjesit sot. Është mirë, është shkëndshëm edhe gjatë natës. Freskohet mjaftueshëm, po një gjumë të rehatshëm, se gjitha këto janë të rëndësishme, po moti natën. Për shembull mund të jetë seksioni. Mirëmëngjes ju të dyve, mirëmëngjes shikues të CNN dhe në fakt për të ndikur pikë për pikë ato çfarë profesor Tupe tha mëngjesin e dieshëm. E peqe, kishte kapur me ju me parashikimin e motit apo jo me tekst shkruesit e motit në përgjithësi dhe folësit e motit. Me mua nuk besoj se ka patur personalisht me mua, megjithatë vërtetët e tij qëndrojnë që të gjitha, prandaj shkurtësak dhe shqip, dita e sotme gjatë paraditës dhe orëve të mbrëmjes kemi kthjellime në pjesën më të madhe të territorit, vranësira kalimtare në zonat malore, ndërkohë gjatë orëve të mesditës sërish do të ketë shtim të vranësirave kjo në pjesën më të madhe të Shqipërisë, kryesisht dhe më të dukshme vranësirat janë në veri dhe në zonat malore, ku presim rrebeshava të shkurtra shiu, si dhe krijohet mundësia për stuhi të izoluara breshëri. Temperaturat ditën e sotme kanë pësruar një rënjë të lehtë në mëngjes, një rënjë mesdita qëndron pak a shumë njësoj me një ditë më parë, presim që sot nga mëngjesi gjerë në mbrëmje temperaturat sipas zonave gjeografike të Shqipërisë të luhaten nga 9 gradë vlera më e ulët në ekstremin verior, 10-11 janë zonat e tjera lindore gjatë orëve të mëngjesit, mesdita shënon 28 kryesisht në gjithë zonën malore, por deri në 29 gradë Celsius kjo në verlindje, ndërkohë Bregdeti dhe zona e ulët gjatë ditës së sotme do të kenë temperatura minimale dhe maksimale nga 16 gradë Celsius vlera më e ulët në zonën e Elbasanit mëngjesin e sotëm deri në 33 gradë Celsius në mesditë. Mund të ngjitet diçka mbi 33, pra deri në 33.5 gradë Celsius. Ky është informacioni për territorin shqiptar. Shumë mirë, dakord, pra duket që vera tani më ka ardhur dhe duhet ta shijojmë se deri pak më parë ankoheshim që ku është vera. Ankohesh, unë s'jam ankuar asnjëherë. Okej, jam ankuar edhe unë. Gjithë janë ankuar, gjithë ankohen për motin, por ky është një nga sportet e preferuara të kam përshtypjen mbar botës, të ankohesh për motin, e veç kësaj natyrisht që sportet preferuara ka edhe të tjerë. Ata i sjell në ekranin e CNN sot në mëngjes Real Kodeli, që është kolegu ynë i cili mbulon sportin, po para se të shkojmë atje, do të shohim pak hartën e kryeqytetit në këto çaste, shumë shpejt zonë zotrin. Shikojmë se si është, po themi, trafiku në kryeqytet dhe dallojmë që Tirana është në të gjelbërt në shumicën e saj, pak do të kemi si ngadalësime që mund t'i shohim tek rrethrotullimi i Shqiponjës, gjithashtu shikojmë tek rruga Teodor Keko që ka disa ngadalësime tek semaforët. Po të dallojmë hartën, shohim se të vetmet zona që mund t'i quajmë me pak vështirësi sot mëngjes janë rruga e Kavajës midis Unazës, po të themi Unazës së Re, mbi kalimin të Unazës së Re dhe kryqëzimit të 21 dhjetorit, edhe kombinati ka ato vonesat e saj të zakonshme në këtë orë të ditës. Pak trafik do të keni tek rruga Elbasanit kur takoheni me Unazën, te semafori atje pranë Ishkëndit Lojrave. Gjithashtu në kryqëzimin e Unazës me rrugën e Dibrës tek qendra spitalore universitare Nën Tereza dhe tregu industrial do të hasni pak trafik. Gjithashtu tek kryqëzimi i rrugës Bardhyl me Hoxha Tasim në Unaz dhe në bulevardin Jean d'Arc tek zona e Brylit. Veç kësaj, zonat e tjera duken që janë brenda normave të kësaj ore, Tirana është e qarkullueshme. Mirë, shumë mirë, ishte ky një tjetër informacion që donim t'ju jepnim në këtë mëngjes përpara se të dilni nga shtëpitë tuaja, por vazhdojmë me një tjetër moment, është sporti, gjithashtu i rëndësishëm të shikojmë çfarë ka interesante. Kemi Erald Kodeli në linjë të drejtë për drejtë. Erald, mirëmëngjes. Mirëmëngjes Blendi, mirëmëngjes Aulona, mirëmëngjes edhe të gjithë shikuesve të Dita Jonë na 2 CNN. Gjykata e arbitrazhit sportiv në Lozan ka shtyr datën e vendimit për fatin e klubit të Skënderbeut në Kupat e Europës. Nuk do të jetë 21 qershori
ashtu si kurse ishte parashikuar më herët, por 12 koriku, dita në të cilën Skënderbeu do të njihet me verdiktin. Aktualisht UEFA ka zyrtarizuar Laçin si pjesëmarrës në Europa League në vend të klubit Korçar. Në pritje të vendimit të kas, Skënderbeu mbetet një tjetër vit jashtë kupave të Europës, ndërsa është përballë rreziku të konfirmimit të pezullimit 10 vjeçar nga aktivitetet ndërkombëtare. Kaq për këtë hapësirë të parë sportive, Blendi dhe Ulona, linjës rish për ju. Bie që Skënderbeu ta fus shpatën në miell për 10 vjet. Për sa i përket aktivitetet 10 vjeçare, nëse do të ndodhë ashtu, shpresojmë që jo, për gjithë tifozët e Skënderbeut, të cilët duhet të thënë kohët e fundit janë për pak mbura vetë. Kam disa që i kam në mend. Po gjithsesi, është koha tani zotërit, shikojmë se çfarë ka ndodhur në 20 qershor ndër vite e shekuj. Kjo është një përmbledhje e ngjarjeve kryesore të kësaj date që ne ju ofrojmë në atë që quhet kjo datë në histori. Po, ndjekim në 1214, Universiteti i Oxfordit merr statusin si shkollë e lartë. Oxfordi ka edukuar shumë njerëz që do të bëheshin të shquar, duke e përfshirë 27 laureat Nobel, 26 kryeministra dhe shumë kryeështetesh të tjerë. 1782, Kongresi Amerikan miraton vulën e madhe të Shteteve të Bashkuara, e cila mbizotrohet nga shqiponja krahapur me një flamur. Në njërën kthetur mban një degull i ri dhe në tjetrën 13 shigjeta dhe një pankart ku lexohet Bashkimi bën fuqin. 1814, Amerikani Samuel Morse merr patentën për shpikjen e telegrafit. Ai kishte krijuar një gjuhë të unifikuar për të gjithë botën nëpërmjet kodit dhe alfabetit që më pas u quajt Morse, ku çdo shkronjë ka kodin e vet me pika dhe vija. 1877, Alexander Graham Bell instalon shërbimin e parë telefonik me pagesë në botë në Kanada. 1963, ashtu quajturi telefoni kuq vendoset për komunikim të nivelit më të lartë midis Bashkimit Sovjetik dhe Shteteve të Bashkuara pas krizës së raketave kubane. 1967, lindi Nicole Kidman, aktore australiane, kandidate për çmimin Golden Globe në vitin 2004 në kategorinë protagonistja më e mirë në një rol dramatik. Kidman është edhe ambasadora OKB-s për të drejtat e gruas. Me qëllim që të ndihmonte banorët e Kosovës, Kidman në 14 tetor 2006 ka vizituar Kosovën. 1991, Bundestagu Gjerman voton për të lëvizur kryeqytetin nga Boni përsëri në Berlin. Boni kishte qenë de facto kryeqyteti i Republikës Federale Gjermane. 2003, themelohet Wikimedia, organizata drejtuese projekteve të ndryshme krijuar në përputhje me ligjin e Floridas, regjistruar në këtë shtet në vitin 2003 nga nismëtari Wikipedias, Jimbo Wales. 2008, kryetari i Republikës së Kosovës Fatmir Sejdi u flet në Këshillin e Sigurimit të OKB-s. 2009, Muzeu i Akropolit në Athinë hapet për publikun me rreth 4.000 objekte antike në 14.000 metra katror sipërfaqe. 20 qershori është dita ndërkombëtare e refugjatëve. Ja ku jemi sërish së bashku tani për të kaluar dhe tek mediat online për të parë çfarë ka interesante dhe për t'ju servir dhe ju për të bërë më pas edhe zgjedhjen tuaj, por si gjithmonë se çdo mëngjes ne fillojmë me A2CNN, është ky sugjerimi që ne ju bëjmë për të qëndruar të informuar gjatë gjithë kohës. Atëherë ja ku kemi faqen e televizionit ton A2CNN.com. Në qendër të vëmendjes publikimet të reja nga Bild dalin përgjimet e gjiknurit për fitoren në Dipër. Mund të lexoni gjithashtu audiopërgjimi Bild Ymer Lala flet me nipin për videot me blerje votash në media. Basha Rama, padrino i krimit, shporja e tij mision kombëtar. Ndaloi ish deputeti i Partisë Demokratike Bardh Spahia. Tension në Kavaj, Bardhi Ramës ndalo me njëherë sulmin ndaj qytetarëve. Mund të lexoni gjithashtu në avodhën të ardhmen nxënësit e klasës së 8 në Beograd në protest, por qëndrojmë gjithashtu në arenën ndërkombëtare vrasja e Kashogit, eksperti AUKB-s, kemi prova, princi saudit duhet të hetohet. Por ndërkohë në brendësi të faqes mund të lexoni nga pikërisht nga zhvillimet e dieshme të mbrëmjes, gur dhe gaz lotësiellës për plasje të ashpra në Kavaj. Meta kërkon informacione për sigurinë në burgje dhe fundit që lexojmë nga A2CNN, Basha në prokurori, jam këtu për skandalet e publikuara nga Bild, asnjë provë kundër meje. Pra këto janë disa prej lajmeve më të rëndësishme që mund gjeni në faqen e A2CNN këtë mëngjes, natyrisht paruar edhe aplikacionin për ta downloaduar, për ta shkarkuar në telefonin tuaj dhe për të qenë gjithmonë të informuar. Mirë, shkojmë tek panorama, tani të shikojmë disa prej titujve kryesorë që ofrohen tek kjo gazetë në këtë mëngjes.
Ky virilitet barkderësh ka një lajm të ri, ka qenë çfarë ka thënë Andi Bushati, pse këta bandit duhen përbuzur edhe estetikisht, pra është duke u marrë me forma trupore të atyre që duhen përbuzur. VOA, studiuesit propozojnë reformë kushtetuese para se kriza politike të sjell pasoja afatgjata. Janë disa studiues për të cilët kanë folur për zërin e Amerikës dhe ka një kronik të VOA e cila pasqyrohet edhe tek Panorama. Bild u çau maskën dhe u nxorri fytyrën e zezë. Petrit Vasili që ka thënë këtë, ky paturp vëlla me kriminalët kërkon të izolojë shqiptarët, pra flet lidhur me kryeministrin Rama. Ndërkohë, Edi Rama është padrinoi krimit, është deklarata e Lulzim Bashës, që gjithashtu gjen vend tek Panorama sot, dhe Kristaj Shkume, KQZ, në kundërshtim me dekretin, pres që situata të dalë jashtë kontrollit. Këto janë çfarë lexojmë nga Panorama sot mëngjes, ne shkojmë tutje, shikojmë titullin e një tjetër të përditshme. Eci më tej ndërkohë dhe jemi me një tjetër të përditshme këtë mëngjes përpara të titull kryesor të saj dhe jemi me mapon, ja ku e kemi ndërkohë dhe ndër të tjera mund të lexoni 10 përgjime të reja të Bild Basha ngretonet të shporim Ramën. Eci më tej, mund të lexojmë në një tjetër lajm, po vazhdojmë eci më tej ndërkohë sepse karikatura s'ka nevojë për shumë koment. Tym dhe flak orët e tensionit në Kavaj përmes fotove. Mund të lexoni gjithashtu shkrimi plot i Bild, një shtet zhytet në moçalin e mafjes. Bild Ramës, kriminalët krenohen me ty, prandaj su hapën negociatat. Mund të lexoni gjithashtu, po shkonte në studion e një televizioni Bart Spahia ndalohet live nga policia. Përgjimi i 10 i Merlala flet pas takimit me Ramën, isha te Babloku. Ndërkohë që lexojmë dhe të fundit nga Mapo, përgjimi 9, Lala Gjiknurit kam njerëz për monitorimin e tenderave. Pra këto dhe të tjera mund të lexoni në faqen e parë të Mapos këtë mëngjes, si shikoni natyrisht vendin kryesor e zënë edhe përgjime të tjera që janë publikuar në përmendje. Përgjime, më shumë përgjime dhe tani është pak e vështirë që të bashmend se sa shumë janë bërë. Do të shikojmë tani tek shqiptare.com disa prej titujve që ka kjo e përditshme zënë zotërinj, pas sulmeve ndaj 14 KZAZ-ve në mbrëmje shpërthen edhe në Kavaj. Kryebashkiaku i PD-s nxjerr zjarr fiksit kundër policisë. Çfarë ndodhi dje në Shkodër dhe në Tropoj, gjithashtu i gjeni tek shqiptare.com sot në mëngjes, ndërkohë që disa prej titujve të tjerë në këtë të përditshme janë: Kryemadhi, përgjimet e Bild nuk më hapisin, Basha tani nuk kam alibi, shporja e Ramës është mision kombëtar. Gjithashtu do të lexojmë tek shqiptare.com, dosja me lobimin në SBA, Basha shkon në prokurori si i pandehur, s'ka rus dhe prova, nuk kam frik, është çfarë ka deklaruar kreu i Partisë Demokratike. Përgjimet e Bild Artan Hoxha janë përgjuar edhe të opozitës, Edi Rama t'i dalë për zot vendit, është një deklaratë që ka dhënë ky gazetar, pra ndërkohë që e fundit që lexojmë këtu, PD dhe LSI mësyjnë KZAZ-t ose bëhet dënojmë sulmet e dhunshme, nxitësit të mbajnë përgjegjësi ligjore, është çfarë ka deklaruar pra OSBE-ja këtu në Shqipëri. Kaq nga shqiptare.com, ne shkojmë tutje në një tjetër media. Po ecim më tej ndërkohë dhe jemi me Java News, titulli kryesor të saj, Bart Spahia ndalohet nga policia, ishte nisur drejt një studio televizive. Pra është ky titulli kryesor, por në të tjera mund të lexoni në brendësi. Bilanci i policisë, u sulmuan 14 KZAZ, 12 arrestuar, mes tyre 3 policë bashkiak dhe 20 në kërkim, gjithashtu publikojnë edhe emrat të tyre. Skandal në KZAZ-n e Kavajës, bashkia përdor zjarr fiksit për të sulmuar policin me ujë. Reagimi i OSBE-s për dhunën Veliaj, Shuplak për Monën dhe Lulin na nxin fytyrën. Ilir Meta dhe dhuna shtynë ndërkombëtarët të grupohen rreth 30 qershorit. Pas Berishës edhe Meta nis kryqëzatën kundër OSBE-s, zgjedhjet janë nul. Leshaj do të shkrihen policit bashkiake, po përdoren si mish për top. Pra këto janë dhe titujt kryesor që vijnë nga Eva News të mëngjes, ndërkohë që ne ecim më tej dhe shikojmë tjetër media. Është kjo situatë e shtetit kundër shtetit që pasqyrohet në këto faqe pra shkrirja e policive bashkiake si lajmi i fundit. Ndërkohë, lexojmë të dëbuar dhe të braktisur, borxhi i shpronësimeve ka vlerën 50 milion, më saktë 50.2 milion euro. Ky është shkrimi qendror në faqet e Reporter.al, një investigim pra i kryer nga BIR në Shqipëri lidhur me borxhet ndaj të shpronësuarve. Ndërkohë, El Clasico, mungesa e një avokati shtyn seancën ndaj 3 gjyqtarëve të apelit në Durrës. Është kjo çështje e zvarritur prej kohësh, pra ku 3 gjyqtarë shkuan për të parë El Clasico në Spanjë, të sponsorizuar nga njerëz që kishin interesa për vendimet e tyre gjyqësore. Konfirmohet në detyrë antarja e KED-s Margarita Buhali, ndërkohë që shtyhet seanca gjyqësore ndaj Sajmir Tahirit. Është një tjetër titull që lexojmë tek Reporter.al dhe e fundit që këtu
Politika e Brukselit ndaj Ballkanit i ngjan një versioni të shëmtuar të Eurovisionit. Ky është një opinion i cili mund gjendet tek faqet e reporter.al online. Mirë, vazhdojmë më tej, jemi me një tjetër media në këtë moment, jemi tek Monitor dhe tek të fundit që vjen nga ekonomia dhe biznesi. 90% e shqiptarëve pronar të shtëpive ndër vendet me përqindjen më të lartë në Evropë. 5 mujori bien importet e naftës dhe cigareve, shkak armo dhe rritja e aksizës. Promovimi i turizmit, Shqipëria kujtohet në mes të sezonit për Alpet dhe Bregdetin. Eurostat, Shqipëria më e varfra në Evropë dhe në 2018 e fundit për të ardhurat dhe konsumin për frymë. Mund të lexoni gjithashtu në Monitor, prodhuesit e të mirave, ndërtimi vijon rritjen indeksi pozitiv edhe për industrinë. Ndryshon rregulloria për sigurimet, si do të bëhet dëmshpërblimi nga kompanitë. Mund të lexoni të tjera nga vendi, Denaj, bashkëpunim me biznesin për të ulur informalitetin, turizmi nxit shërbimet, rritjen të punësuarit dhe pagat në hotele dhe restorante në 3 mujorin e parë, nga sistemi i ri i faturimit i OSHS tek implantet fotovoltaik dhe detyrat e erës sipas kuvendit. Pra, këto dhe të tjera mund të gjeni duke klikuar në faqen online të mëngjes të Monitor. Mirë, shkojmë tuti tani, shikojmë të tjerë titull, një tjetër media zënë zotrin, radha është për koha.net, pra shkojmë në Kosovë, atje lexojmë FMN-ja kërkon nga institucionet avancim në ristrukturimin e ndërmarrjeve publike, pra çështje që ka të bëjë me ristrukturimet shtetërore në Kosovë dhe ndërhyrjen e FMN-s atje. Shqipëria në tensione politike nga veriu në jug është pasqyrimi i situatës në vend që gjen hapësirë edhe në median kosovare, ndërkohë Idrizi, ministrit si pëlqeu që ja ndryshova vendimin, i thash se s'dua të shkoj në burg për askënd. Ndërkohë Berisha, Kosova e Shqipëria të bëjnë më shumë për zbulimin e vrasjes së Ahmet Krasniqit. Për qëllim nuk bëhet fjalë për zotin Sali Berisha, por për një tjetër zotni nga Kosova pra që i bën këto deklarata. Ndërkohë e fundit këtu, të kërkuar në Kosovë, Veselinovici dhe Radojčići në fest me Brnabićin në një tabloid të Informerit, ku kanë dalë këto, unë nuk... Pak vështirë për të lexuar. Serbokratisht nuk është ndër fortet e mia, por gjithsesi mendoj që hodhëm Brnabićin të paktën e këtij. Mirë, dakor. Shkojmë tani në Amerikë, kemi tek CNN për të parë dhe titujt kryesor të saj, pra në çfarë ka interesante. Patjetër shumë shpejt tek CNN në vendin kryesor, zonë zotrin në faqe do të shikoni atje se bëhet fjalë për Chennai, njëra ndër qytetat, është një ndër qytetet më të mëdha të Indisë, e cila po mbetet pa ujë. E vetmja mënyrë për të pirë ujë tani në Chennai është përmes rradhëve të gjata ku qytetarët duhet të presin. Gjithashtu lexojmë tek CNN se si Kina nuk do të jetë më vendi më i populluar i botës, është në qendër të faqes atje në Top Story, siç i quajnë ata, por nëse lexoni në brendësi do të gjeni se në 10 vitet e ardhshme India do të jetë kombi me më shumë popullsi në botë. Ndërkohë, nëse shikoni atje foton e avionit, bëhet fjalë për pilotin e cili arriti që të ulte, nëse mbani mend në lumin Hudson, avionin me pasagjer. Ky ka bërë simulime të avionëve 737 Max dhe janë simulime të fluturimeve të cilat urrëzuan me avionet Boeing pa kohë më parë. Dhe solli, mbasi i ka përjetuar vetë në një farë mënyre këto fluturime, ka thënë se arrin të shohi se si pilotët nuk kanë qenë në gjendje që t'i kontrollojnë ata avion për shkak se situatat që janë krijuar kanë qenë me të vërtetë shumë të vështira për ta, kështu që po mësojmë përmes kësaj pra që pilotët kanë qenë me të vërtetë në vështirësi me Boeing 737 kur e kanë pasur në dorë. Dhe është interesante nëse mund ta klikojmë nën Van Gogh-un. Van Gogh ka shitur arma me cilën mendohet se ai ka vrarë veten, është shitur për 162.000 euro ose $180.000 amerikan. Varet si e doni, por kjo është arma dhe bolla e ndryshkur nuk do të funksiononte më. Dyshohet se është dhe ka disa evidenca që mund të jetë me gjasa arma me cilën ai vrau veten, pasi është gjetur në vendin ku ai vrau veten, ka të njëjtin kalibër me plumbin që është nxjerrë nga piktori, por nuk ka një garanci 100% që thotë se kjo është çfarë ai shkrepi. Gjithsesi ajo është shitur për $180.000 ose 162.000 euro ka qenë kjo. Dhe do të tregoni një tjetër që është shumë interesante. Nëse kthehemi mbrapa këtu tek CNN, shkojmë vetëm për një moment ktheu mbrapa, të lutem. Kemi në dhe po nën Van Gogh-un do të shikosh në Korsik është një specie e re e maces dhelpër e quajnë ata. Dhe është diçka midis macës dhe dhelprës,
thonë që është shumë e inatosur me njerëzit, mos ju afroni se do t'ju gricte, por është diçka e cila është gjetur, pra është një specie e re. Nëse shikon atje kanë matur dhe dëmbin, dëmbët janë të rrezikshëm, do thosha të konsiderueshëm. Po është diçka midis macës dhe dhelprës ton ata, apo një macë që sillet si dhelpër. Nuk e di. Korsik. Një nga ishujt e mesdheut. Nuk e di sa do të interesant për ata, ta them kështu, dashnorët e maceve si puna jote? Animalistët, e ke fjalën. Po se mos ato të maceve njerë, nuk e di sa lajm interesant do t'jetë. Kështu më shiton ti mua, Po ti që ke macet në shtëpi, për ty do t'jetë lajm interesant. Je pra, je. Mirë, në rregull, përpara se të kalojmë tani tek fotot e një dite më parë, kujtojmë edhe një herë tjetër aplikacionin e a2cnn.com për që duar gjithmonë të informuar, vërtet ja këshillojmë ta shkarkonin telefonat tuaj, sepse duhet edhe do t'jeni gjithmonë në çdo moment ju vinë njoftimet për çdo gjë që ndodh, aq vepër pastaj në këtë situatë tepër të ngjeshur politike për të qenë gjithandej, aty ku ndodh lajmi vjen një notifikim dhe ju kuptoni se çfarë ndodh. Pra gjithçka është në A2cnn.com. Edhe nëse do të mundoheni. Mirë. Sa kemi tani? Kemi fotot? Po, kemi fotot. Shikojmë disa prej fotove më të bukura që kemi zgjedhur zonë zotëri nga fotoreporter kudo në botë dhe rikthehemi këtu, do të kemi Luela Miftajin për të folur për javën kulturore. Shumë mirë, ja ku jemi sërish së bashku tani dhe për të folur pak për kulturën. Kemi nevojë të flasim për kulturën sepse politika ka zëmendjen kryesor, po jo, ka edhe ngjarje kulturore të cilat shoqërojnë kryeqytetin dhe jo vetëm. Dhe për këtë na vjen ndihmë Luela Miftari, gazetarja jonë, e cila na bën një pasqyrim të duhur për të kuptuar se ku të shkojmë në fundjavë dhe çfarë ka interesante. Mirëmëngjes, Blendi, mirëmëngjes Ola. Dhe ta nisim me Butrintin. E nisim me Butrintin në një, po themi, atmosferë shumë ngarkuar politikisht, nuk do mungoj muzika, është muaj muzikës. Kështu që do të nisin aktivitetet nga do, kryesisht në Tiranë, por eventi i javës është Karla Bruni. Artistja do të vi në Butrint, do të mbaj këtu një koncert për albumin e saj French Touch, që në fakt është realizuar në Los Angeles dhe që përmban 11 këngë të reja dhe të vjetra të Karla Brunit apo të rikonceptuara, po themi, të kësaj artisteje. Do të jetë këtu, mendohet që ka ardhur. Mendohet që ka ardhur, po shijon në fshetësi apo në privatësi disa vende shumë të bukura të Shqipërisë. Majsa ka dëgjuar dhe ka mbledhur informacion për Shqipërinë dhe do të jetë të premten, do të jetë pra nesër. Tani më kujtoni pak, letëm pak thashë them, ju lutem, për këtë Karla Brunin, me që jemi këtu ta konsumojmë pak si personazh. Kjo ishte lidhur me Sarkozyn, Sarkozyn, po, ka qenë ka shorte, ka qenë martuar, jo e lidhur. Nuk janë më të martuar, janë ndarë. Jo, janë ndarë. Pra është single. Por nuk kanë qenë të lidhur, kanë qenë të martuar. Një sekond, Sarkozia është ndarë nga
Karla Bruni nuk janë më bashkë? Unë e di që janë ndarë, po. Janë divorcuar. Prandaj po them që këto janë të rëndësishme, ti marrin vesh. Pra ka ardhur me një shok, ka ardhur me Këtë nuk e dim. Këtë ende nuk e dim. Po e dim që do të këndojnë në Butrin, do të jetë një ngjarje kulturore që shqiptarët pak u rrallë shohin, por biletat kanë qenë të pakta në numër, kryesisht kanë qenë ftesa që kanë ardhur nga vetë kryeministri apo nga Ministria e Kulturës për njerëz të veçantë që kanë mundur të rezervojnë dhe vetëm ditët e fundit ka pasur mundësi ndonjë shikues në mos rezervimin e dikujt tjetër që të marri biletën. Kush e organizon? Në fakt është në kujdesin e kryeministrit dhe të Ministrisë së Kulturës. Ndihmën më të madhe në fakt e jep Teatri Operas dhe Baletit, i cili çon disa instrumentistë, artistë që t'i bashkojnë këtij koncerti sepse Karla Bruni nuk do të jetë e vetme. Megjithatë ajo që është zbuluar për publikun është që Karla Bruni do të prezantojë albumin e saj French Touch me 11 këngë, pra prekja franceze po themi. Në fakt Karla Bruni nuk është se quhet për një zë të jashtëzakonshëm, ka një zë të vogël, por në fakt të gjitha këngët franceze, muzika franceze ka një tonalitet shumë të, domethënë të ulët edhe ka një këngë lehtë. Është diçka që është siç edhe kënga italiane për shembull ka. Pa diskutim. Po të shohim San Remon shumë pak vitet e fundit ka filluar të anojë drejt rockut, por kryesisht janë baladat, janë ato këngët e dashurisë, janë këngët që të bëjnë të meditosh, të mendosh, të ngrihesh etj, Margherita e gjitha këto. Po shiko, interesante është, më bën përshtypje diçka që shkojnë në Butrind për ta bërë këtë. Qartazi nuk është shitja biletave si qëllim i këtij koncerti, edhe me që nga edhe me ftesa që i dërgoka kryeministri që nga për disa njerëz ekskluziv kush paguan? Nëse mund të pyes për udhtimin edhe apo paguajmë ne edhe shkretazhe. Sa thashë themi do të bësh. Po pse është? Kam përshtypjen se janë miratuar nga Ministria e Kulturës. Domethënë është një financë besoj, nuk e kam shumë të sigurt, besoj se kalon nga Ministria e Kulturës. Kështu që është Ministrisë së Kulturës ja jep financat, në fund të ditës janë taksat tona. Shumë të ishte mbrëmje e bukur të dëgjosh 11 këngë. Pak të na kishin ftuar ose populli ta shijonte këtë, se po është pak si koncert në vitin 1936. Është të premten. Ndërkohë që në Butrind mund të shkojnë vetëm ata që kanë makina të shtrenjta. Në kuptimin që... Ne ke dhe alternativën tjetër protestën, pastaj. Po, ke mund të zgjedhësh, ti të premten... Adrenalin ka gjithande. Që s'merr ftesë, ta bëj unë programin për të premten ty. Që shkojnë te Karla. Të premten, ti mbaron emisionin orën 9, qetësohesh, pi një kafe me mua dhe pastaj më lër mua dhe merr makinën dhe shkon drejt te Karla Bruni. Kujton që unë do të lija ty për Karla Brunin. Këtë përgjigje duhet të gjej, mos fol më për tani. Okej. Kemi një tjetër aktivitet në kryeqytet, gjithsesi për muzikën prapa. Për muzikën, sërish sepse ky është muaji i muzikës. Në fakt edhe janë organizuar, po themi, të gjitha bashkitë që cilin diçka për vendin e tyre. Në Tiranë në fakt do të bëhet më e madhe. Do të jetë në amfiteatrin e Tiranës një koncert i cili do të sjellë artistë nga gjithë Shqipëria, nga gjitha trevat, me një thirrje të vetme, të gjitha rrugët të çojnë në Tiranë, për të kuptuar që Tirana sot është mbi populluar, ka, po themi, qytetar që vinë nga të gjitha rrethet. Edhe normalisht kërkojnë atë muzikën e tyre. Do të jetë Enis Rovenadilo me muzikë korçare, gjë që ne nuk e kemi parë ndonjëherë. Nuk është e zakonshme për Rovenën, për vokalin e Rovenadilos, por do të bashkojnë një sër artistësh shumë të mirë të skenës shqiptare, për cilë në një farë mënyrë një maraton të këngës tradicionale shqiptare. Që Tirana e përmban me që ka nga gjithë trevat që jetojnë këtu, si është mozaiku që Tirana është. Shumë mirë. Kemi një kronik për këtë për të parë edhe protagonistët që janë apo jo në këtë skenë. Janë disa nga protagonistët. Gjitha rrugët të çojnë në Tiranë është një koncert i cili duhet të ketë një rrugtim të gjatë dhe duhet të vazhdojë, sepse ne të gjithë duam të blidhemi në Tiranë dhe të këndojmë me njëri tjetrin. Këtë titull e gjeti Eraldo Rexha. Por nuk e di se si më erdhi kaq formbar ky titull, pra ishte ndoshta titulli më i mirë që mund të më vinte në këtë verë të 2019, sepse në fakt unë mendoj që Tirana vërtet e mbledh gjithë shqiptarinë. Edhe vinë me kënaqësi. Imagjinoni të vinë dhe të këndojnë. Pastaj kjo është gjëja më e bukur që mund të ndodhi në një verë për një këngëtar. Ishte sikur unë të isha e ftuar nga kolegët e mi në një
në të njëjtin formacion. Pra isha shumë e bindur që këta kolegj që unë kisha përzgjedhur do të vinin me kënaqësi. Dhe ky titull i mblidhte akoma mirë dhe justifikonte këtë ardhjen e tyre. Janë gjithashtu artistët Teranda Liboova, Selani Kolonja, Renzie dhe Nejat Osmani, Gili, Orgesa Zaimi, Lori Kaçka, Maja Liçkaj, Ravena Dilo. Unë do ta nis me një serenat time shumë të vjetër që titullohet Kam një breng në zemër, e cila unë e përzgjodha këtë që ta vazhdoj me repertor Korçar pastaj. Me që neve Korça sot na mungon, do me thënë nuk kemi një përfaqësues të Korçës, unë mendova që ta nis me Kam një breng në zemër, një këngë të Nonda Kajnos, dhe ta vazhdoj pastaj me një potpuri Korçari do ta këndoj besoj gjithë salla, nuk është se do ta këndoj vetëm, nuk e kam për vete. Dhe mendoj që publiku do jenë të gjithë në këmbë. Do ketë këngë popullore dhe dihet që ne shqiptarët pa popullore jemi, domethënë, të varfër në shpirt. Sa dëgjojmë një tingull popullor, çojmë në këmbë dhe shpresoj që do kalojmë bukur edhe me publikun. Unë natyrisht do performoj këngët e mia, do të filloj me këngën më mëdheu që më pëlqen shumë. Motrat pa diskutim, Vallja jon, do kërcejmë këtu, Moje vogla pikloti, Hall me ty e qef me ty, si puna e koncertit, jo hall nuk është vetëm qef. Edhe pastaj ndonjë gjë vjen në bazë të publikut, pastaj ka edhe surpriza që të vinë pa për të pakujtuar, ti ke dëshirë aty në moment që na vjen artistëve vërtet edhe mua sidomos pa planifikuar. Pastaj kam zgjedhur një kolazh i cili do jetë shumë interesant, sepse një korçare të këndoj këngë të veriut, këtu është goxha interesante dhe pse unë i këndoj gjithmonë. Është Vallja e Rrugovës ose e Tropojës edhe e shoqëruar me disa këngë të tjera. Do të ketë shumë dhurata interesante, dhurata me vlerë, dhurata që çdo njëri nga ne do donte t'i kishte, dhe këto të riqen në bazë të biletave. Pra çdo bilet ka një numër dhe në fund të koncertit, që ti mbajmë njerëzit akoma dhe më shumë këtu, që do jetë më fresk, ne po mendojmë që ti shpërndajmë të gjitha këto dhuratat që janë goxha dhe mendoj që të gjitha ata që do fitojnë do jenë të kënaqur. Imagjino erdha nga Londra, mund të rija edhe pak, edhe vrape për ta ardhur në koncertin tu të 20 qershorit dhe natyrisht dëshira e të gjithë artistëve dhe imja është që gjithë publiku jonë që na do të jetë pjesëmarrës nesër këtu, ju presim me shumë kënaqësi me të vërtet, është një përzgjedhje shumë e mirë, amfiteatri këtu, freskia gjithë, natyra, kolegët të mrekullueshëm, organizimi shumë i mirë, do të thotë për mua e kam pritur me shumë kënaqësi duke patur parasysh edhe gjithë pjesëtarët, gjithë artistët që janë pjesë e këtij eventi, me të vërtet jo për të thënë vetëm fjalë, po me të vërtet janë artistë që unë i dua shumë dhe më vjen mirë që janë pjesë e këtij stafi. E pra, duke se do e tundin sot tek amfiteatri i zonës Zotrin, kjo është të gjitha rrugët të çojnë në Tiranë pra, koncerti sotëm, edhe me dhurata për publikun. Edhe me dhurata, po, dhe kishte dhurata të shtrenjta, të mira, të konsiderueshme, udhtime, po. Udhtime në ishujt grek, është vetëm një prej tyre. Dy çifte kam përshtypjen se do të shkojnë në ishujt grek, pastaj kishte dhurata që kanë lidhje me modën, po që për efekt mirë, nuk i përmendin gjithsesi. Shumë mirë, duhet paguajnë patjetër. Mirë, okej, pra kjo ishte aktiviteti i ditës së sotme. Nesër e merr gjithë vëmendjen Karla Bruni, ndërkohë do të kemi koncerte gjatë gjithë kohës muzikë franceze në qendrën Tulla, është një qendër kulturore që tashmë është e njohur në Tiranë për publikun e kryeqytetit dhe për ata që e din se ku mund të bëhet muzikë e mirë, aty do të ketë muzikë franceze. Do të jetë në teatrin Artur Bina, që do të po prap në një teatr muzike e diela me Mozartin. Do të ketë simfonitë të Mozartit, ku do të luaj drejtoresha artistike Abigela Boshtina e Teatrit të Operës dhe Baletit në violin, por do të bashkohet asaj edhe një artist italian i cili quhet Giovanni Pompeo, dhe me sa rrita të kërkoj unë informacione për Giovanni Pompeo, ishte vërtet një artist shumë i mirë, cili ne
fatkeqësisht nuk e njohim në Shqipëri. Ka shumë në Itali, nga një prej tyre, po një Alla mirë, Scala në Milano, vërtet? po që sigurisht kishte punuar me artistë nga gjithë bota edhe në skena operistike shumë të mira. Kështu që besoj që mbrëmja së dielës do të jetë këtë turbina Mozart e Artubina, ajo gruaja franceze në Butrinë. Në Butrinë. Do të kemi koncertin të gjitha rrugët të sjellin Tiranë me gocat pra që do të këndojnë tek amfiteatri sonte. Mirë, ka se qartë... Ka, për muzikën ndërkohë ka edhe dokumentar. Tek sheshi Skënderbej, bashkia, por po themi edhe parqet e rekreacionit, kjo agjensi, ka vendosur që të shfaq një dokumentar edhe për muzikën që bënte dikur Radio-Televizioni Shqiptar, apo orkestra e Radio-Televizionit. Ajo do të jetë Simfonia e 57. Po, është një dokumentar i Vagarës, unë e kam parë këtë dokumentar. Është vërtet i realizuar shumë mirë, nëse për mendimin tim do duhej që një student që vërtet studion për muzikë ta shikonte, sepse aty shikon gjithë ecurin, si ka nisur gjithçka orkestra e Radio-Televizionit Shqiptar, që është një institucion në vete, dhe shikon emrat më të mëdhenj tanët, se si kanë filluar ashtu menjëherë nga bankat e shkollës dhe më pas janë bërë emra të mëdhenj, dhe mënyrën se si ka funksionuar kjo orkestër dhe rrugtimin e saj. Është vërtet dokumentar shumë i mirë, dhe Iva Garon, regjisorja, ka punuar vërtet, ka punuar shumë mirë. Mirë. Okej, kemi vritur në fund të kësaj bisede, se zotëri Meluela Miftari, që na bashkohet të enjteve këtu për të na ndihmuar për të planifikuar një fundjavë, po themi me shije artistike. Kështu që faleminderit juve. Faleminderit juve. Faleminderit. Do të kemi një speciale ditën e diel apo do të kemi për një qendër solidariteti që do të hapet në ju keni pasur të ftuar Arbrin. Neve do të kemi një intervistë ekskluzive nga Emina Çonmulaj, kështu që është diçka e bukur. Unë ndjek në Instagram, po ajo merret me modën edhe me pa diskutim merret. Nuk e ka lënë më njan. Shqiptare, shoh vetë mbjell qep njoma. Po. Në këtë speciale do të mbjell një pemulliri, kështu që shumë mirë. Ja, pra edhe diçka tjetër që nuk do të humbur ditën e diel në ekranin e Adysenit. Faleminderit. Faleminderit juve. Mirë, shumë mirë, ecim më tej, jemi në bllokun e dytë të informacioneve tona. Kemi një tjetër lidhje me Erionin, i cili na pret atje për të na dhënë informacionet e dyta të kësaj dite. Erion, një për ty. Faleminderit. Gjatë një takimi elektoral në kryeqytet, kryeministri e quajti një lëvizje të dëshpëruar të opozitës gjithçka që po ndodh pranë KZAZ-ve, gjithashtu ai tha se çdo gjë është për të prishur imazhin e vendit jashtë territorit të tij. Ajo e Shkodrës dje ishte turpshme. Është e gjitha një përpjekje dëshpëruar, nuk kanë asnjë mundësi të bëjmë shumë se s'kan popullin e vetes. Është për televizor, për fotografi, për të çuar jashtë, për të krijuar idenë që ky vend nuk meriton të respektohet dhe s'meriton të hapi negociatat, se kanë të merrin që po të hapen negociatat fillon në kapitulli drejtësisë, edhe aty s'është më historia e bëre ligjin se bëre ligjin, po është prova që drejtësia funksionon njësoj për gjithë. Ministri i Brendshëm Sandër Lesha njoftoi dje se do të shkrijë strukturat e policive bashkiake që kanë dalë me sa duket jashtë funksionit të tyre, por reagoi menjëherë Partia Demokratike. Kryesisht punonjës bashkish, por për më keq, punonjës të policive bashkiake po gabojnë rënd, duke u përdorur si mish për top, qeveria do të marrë masat menjëhershme që në pajtim me ligjin të shkrijë disa strukturat policive bashkiake që kanë dalë haptazi jashtë misionit tyre. Duke përdorur mjetet represive të goditjes qytetarëve dhe kundërshtarëve politik, Edi Rama po mbron karrigen e blerë në bashkëpunim me krimin organizuar dhe bandat në gjithë Shqipërinë. Partia Demokratike reagoi përsëri përmes nënkryetarit Edmond Spau lidhur me deklaratën e përfaqësuesve të mazhorancës për ndalimin e lëvizjes së lirë të shqiptarëve në rast të pengimit të procesit zgjedhor. Polici, gaz lotësiellës, dhunë, kërcënime, friksim, përçarje dhe nxitje të vllavrasjes. Këto janë mjetet me të cilat Edi Rama po përpiqet të ruajë pushtetin dhe paratë që ka vjedhur tha ai. Nuk do ta shpëtoj dot asgjë, thot Spaho. Nënkryetari i Partisë Demokratike shtoi gjithashtu se opozita është e palëkundur kundër pushtetit kriminal të Ramës dhe shqiptarët janë të vendosur për të mbrojtur demokracinë dhe për të ndëshkuar politikanët e lidhur me krimin.
Mojësi Abilaj dënohet me 15 vite e 5 muaj burgim. Gjykata e Katanias mbylli procesin ndaj bandës së Abilajve duke pranuar se kushëriri i ish ministri Tahiri ishte kreu i bandës që transportonte drogë dhe armë drejt Siçilisë. Nazer Seiti, i njohur si financieri i organizatës, është dënuar me 7 vite e 4 muaj burg. Ende në kërkim mbetet Florian Habilaj, ndërkohë në Tiranë seanca gjyqësore ndaj ish ministrit të Brendshëm Samir Tahiri dhe 3 ish efektivëve të policisë Jael Çela, Gjergj Koila dhe Sokol Bode është shtyrë për shkak të mosnjoftimit të pandehurve. I pranishëm në sallën e gjyqit, Samir Tahiri ka kërkuar që gjykimi të mos shtyhet dhe të vijojë në mënyrë të pandërprerë. Lulzim Basha shmang shoqërimin e detyrueshëm pasi u paraqit në prokurori një ditë përpara se ai të shoqërohej nga policia për në organin e akuzës për të njohur me dosjen dhe akuzat e ngritura ndaj tij. Për rreth 1 orë e 30 minuta ai ka qëndruar në zyrën e prokurorëve të çështjes dhe jashtë saj Basha deklaroi se dosja ndaj tij është përgatitur në zyrën e kryeministrit Rama. Ju thash ma vën dispozicion sot se kishin gati. Nuk e kishin gati dosjen se s'kan dosje. Nuk kanë dosje. Pra, është një çështje e montuar në zyrën e Diramës për llogaritë e Diramës. Nuk kanë asnjë provë, asnjë fakt, nuk ka asgjë ndryshe nga 25 marsi kur kam qenë herën e fundit këtu. A ka diçka ndryshe? Është bildi. Ishte gjithçka që kishim përgatitur. Faleminderit për vëmendje dhe mirupafsh. Faleminderit Erion. Ja, ky ishte informacioni që morëm nga kolegu Dushi Zotrin. Tani është koha për të parë se si do të jetë moti për ditën e sotme në rajonin e Ballkanit, në kontinentin e Evropës, por edhe një shikim shumë i shpejt i çfarë do të sjelli për ne. Për këtë na ndihmon Tanja Porja këtu në studio tani. Tanja, mirëmëngjes edhe një herë. Mirëmëngjes edhe juve. Në fakt, shkurtimisht për territorin shqiptar, thamë që mëngjesi dhe pjesa e mbrëmjes do të jetë kryesisht me kthjellime, ndërkohë kemi zhvillim të vranësirave gjatë orëve të mesditës dhe pasdites, kryesisht nga pas orës 1 deri nga ora 4-5, zhvillim të vranësirave kjo kryesisht në zonat malore, duke bërë që të kemi rrebeshe afat shkurtra shiu, si edhe krijohet mundësia që në veri dhe në verilinje të kemi edhe stuhi të izoluara breshëri. Ndërkohë në kontinentin evropian vijon pak a shumë e njëjta situatë e vranësirave dhe rreshjeve, vetëm se ka një zhvendosje të rreshjeve drejt Europës qendrore dhe veriore, më pak rreshje ka në zonat juglindore të Europës, kryesisht gjatë orëve të pasdites kemi në rajonin e Ballkanit janë këto rreshjet afat shkurtra në formë rrebeshi, por edhe stuhi të izoluara breshi. Për sa i përket temperaturave në Europë, kemi një rënje vetëm në brigjet perëndimore, pikërisht aty ku kemi sot në pjesën më të madhe të ditës edhe prezencë të rreshjeve, ndërsa pjesa tjetër e Europës ruan vlera termike thuajse konstante. Priten sot maksimumet 30 deri në 35 gradë në Europën juglindore, konkretisht Kosova sot pritet të shënojë maksimum 29 deri në 30 gradë, 34 deri në 35 gradë Celsius pritet në territorin në Greqi, ndërsa Europa e qendrore sot për shkak të rreshjeve do të ketë një rënje të lehtë të temperaturave, por rreth nga 27 deri në 30 gradë edhe pjesa më e madhe e kryesisht Polonia, por edhe një pjesë e Gjermanisë. Pra më freskë sot brigjet perëndimore të Europës, ndërkohë tabloja termike në pjesën tjetër të Europës ruan vlera thuajse konstante për 2-3 ditët, edhe jo vetëm sot, por edhe për 2-3 ditët që vijojnë. Ky është informacioni për kontinentin dhe shkurtimisht rifreskimi i motit për territorin shqiptar. Faleminderit Tanja. Bukur. Hedhim një vështrim i trafik. Ne hedhim një vështrim i trafikut në kryeqytetin në këto momente. Zonën Zotrin, do të shikojmë hartën e Tiranës për të parë se ku lëvizja është më e ngadaltë e më e vështirë për t'ju ndihmuar sadopak në planifikimin e rrugës tuaj. Është më mirë se sa çka qenë gjatë gjithë kohës deri në përfundimin e vitit shkollor. Tani shihet se të paktën në qytet mund të dallosh edhe të gjelbërta si segmente, përpara kjo ishte e pamundur praktikisht, por shikojmë sot në mëngjes hyrja me ngadalësime jo tepër të theksuara. Shikojmë të kuqe dhe portokalli, por jo vishnje, e cila do të ishte ngjyra që na tregon se ka zvarritje në trafik. Shikojmë kthimi dhe vajtja në kombinat janë të vështira, sidomos mbasi kaloni mbi kalimin e Unazës së Repra dhe jeni në rrugën e Kavajës drejt kombinatit, do të hasni vështirësi në të dyja anët. Shohim se ka ngadalësim në rrugën Dritan Hoxha edhe në hyrje dhe në dalje të Tiranës, e gjithashtu Teodor Keko pra Unaza e Re. Sidomos dalja e Tiranës është e vështirë në këto momente. Kryqëzimi i 21 dhjetorit ka pritje në të 4 drejtimet e veta. Gjithashtu kryqëzimi tek Vasil Shanto do t'ju haj pak kohë, por jo ndonjë gjë kushtet se çfarë ndryshe nga e zakonshme. Shikojmë gjithashtu se ka ngadalësime në Unaz në pjesën e sipërme, pra zona mbas stacionit të trenit drejt tregut industrial, e gjithashtu nga tregu industrial
deri tek rruga Don Bosco do të hasni vështirësi në Unaz, siç ndodh në këtë orë të mëngjesit. Rruga e Dibrës është e ngadalësuar, sidomos në zonën nga Selvia deri tek Pallati Nën Kaçër, pra deri tek takimi me rrugën e barikadave. Rruga e Dibrës është tepër e ngadalt. Unaza paraqitet me disa ngadalësime në bulevardin Jeanne d'Arc tek Ministria e Punëve të Jashtme. Më mirë shihet rruga e Elbasanit nga qyteti Studentit dhe hyrja në Tiranë, pra shohim se ka lëvizje, ka qarkullim sot mëngjes, pra do t'ju ndihmoj qarkullimin tek rruga e Elbasanit. Kaq për këtë moment me trafikun, mendoj që është okej. Mund ta menaxhojmë plus që njerëzit janë mësuar. Dakor, me që thua ti. Ja, po, e thoshte një Amerikan, çka që ka qenë një kështu me tregoni që u hoqi një vakt, pastaj u hoqi një vakt tjetër, askush nuk kanë kohë, e tha që një popull shumë i menaxhueshëm, shumë mirë për të drejtuar. Mirë, gjithsesi trafiku ka problemet e tij. Ashtu në kryeqytet. Shkoja tani për do të bëjmë fotot, do të japim fotot. Ndjekim sërish fotot e një dite më parë, pak minuta publicitet. Në atë që vjen më pas. Dhe pastaja merrni letër dhe laps për të marrë shënim se cilët mund të jenë destinacionet më interesante, por edhe ato zgjedhjet e zgjuara që duhen bërë nga ndonjëherë në ver, sepse të gjithë jemi duke kërkuar ku të shkojmë, por pastaj mendojmë ku është më lirë, ku ja vlen, ku harxojmë më pak, por edhe të kënaqemi më shumë. Është vërtet, edhe e di çfarë, njerëzit mund të shkojnë online, edhe ka shumë njerëz që provojnë ta bëjnë vetë këtë. Po, tani më po, ka filluar. Por asnjëherë nuk mund të zëncosh përvojën atyre njerëzve që e bëjnë këtë vazhdimisht dhe që kanë mësuar huqet, truqet e vogla, nëse mund të quaj kështu. Albana Nanaj i njeh shumë mirë, ndaj do të vi këtu me ne për të na treguar se si të zgjedhim, po themi, pushimet e përkryera për buxhetet e nevojat që kemi. Pas pak. Ku të udhtojmë zë verë, është njëra nga pyetjet që i bëjmë vetes vazhdimisht, është fjala për të udhtosh, është kaq shumë një kënaqësi kaq e madhe, është një mënyrë për të mësuar, për të ndryshuar, për të njohur botën dhe një nevojë kanë përshtypjen njerëzore që njerëzit po e ndjejnë gjithmonë më shumë. Albana Nanaj na e ka bërë gizili, siç quhet, nga programi i saj Check-in, ku ajo shkon në vende ndryshme të botës, por vjen nga Going Travel si një njohëse e mirë e udhëtimeve dhe e destinacioneve. Ekspert e turizmit do thoja. Ekspert e turizmit, pra. Po, mua pëlqen ky pozicion. Absolutisht. Nisim pak bisedën pikërisht këtu, pra, se sot shumë njerëz mendojnë se janë bërë ekspert turizmi sepse kanë shkarkuar një aplikacion apo din një faqe. Le ta sqarojmë pak, pse duhet
patjetër të vish tek, edhe nuk është reklam, kjo është për ju, nuk është për Albanën. Po pse? Jo, varet çfarë ti kërkon nga një udhëtim, sepse shpesh njerëzit mendojnë se prenotove një fluturim, bëre një hotel dhe ja, u krye. Jo, nuk është ashtu. E vërteta është që ti në atë vend, në ato kohë, sepse kur udhëton edhe për një fundjavë, ti do të marrësh maksimumin atij vendi. Dhe ato maksimumin sa do të lexosh, patjetër që ndihmon ajo e të lexuarit, sepse ti ke ide të qarta çfarë ty mund të pëlqej. Por një agent turistik ose një ekspert turizmi mund të informoj që ti ato kohë ta shfrytëzosh në maksimum. Po si dhe ke pozicioni i hotelit, sepse ndonjëherë këto faqet online jam dakord që duhet të ekzistojnë, është shumë mirë që ekzistojnë, por nuk është se janë krejtësisht të sakta për ato që japin informacion. Më tepër është një lojë komerciale më tepër që ti hyn aty dhe gjen hotelin, wow, vë dhe vetëm provë, sepse shumë njerëz se bëjnë për të vënë vetëm provë. Unë di ta bëj. Ja vërtet. Lexohet para pak ditësh në shtypin anglez që ata krijojnë dhe presion të paqen tek klikuesit online, me këto edhe 2 doma kanë mbetur, që si ishin vërteta. Ata janë gjithmonë për të krijuar ty idenë që duhet ta blesh tani se ndryshe u mbet. Jo vetëm kaq, momentin që ti klikon tani me gjithë aplikacionet që kemi nëpër telefona, ty të shfaqet her pas here. Unë e kam provuar dhe nga kompjuteri im kur punoj, nëse unë shkoj kërkoj për një çmim referencë ndonjëherë, sepse normalisht me klientin duhet jemi të pastër të tregojmë se çfarë ne kemi dhe çfarë ofrojnë ato sitet online, ti sheh që pastaj e ke të bombardon kudo ajo faqja e booking o ku dëgjon, të ndjek kudo, në telefon, në aplikacion, kompjuter, domethënë është një lojë komerciale, është normalisht ashtu. Albana, për të hyrë dhe për të qenë më tepër dhe në shërbim të teleshikuesve që na ndjekin. Jemi tani në fillim sezoni dhe besoj tani fillojnë. Sa po fillojnë fakt me këtë kohë? Po, për notimet, ideja se ku duhet shkuar etj. Cila është si mund të jetë një mënyrë e zgjuar, një zgjedhje e zgjuar, në sensin që ti edhe të pushosh dhe të kënaqesh, po pse jo edhe mos harxhosh edhe shumë në fundi, sepse edhe ky është një tjetër problem. Sigurisht, tani në ditët e sotshme ekziston kjo mundësi, por unë mendoj faktori kryesor është prenotosh përpara. E pra këtë doja të pyesja. Ne shqiptarët kemi një problem që jemi gjithë last minute. Është një mit kjo që të prenotosh më përpara, mbase edhe harxhon më pak nëse vjen. Sigurisht, jo, është e sigurt. E sigurt. Prenotosh përpara si fluturimet, si hotelet, i merr gjithnjë më lirë. Çfarë thot përpara për ta seruar? Përpara dhe 2 dhe 3 dhe 4 muaj dhe 5 muaj, pse jo, nëse i ke idetë e qarta. Ka njerëz që po, madje ju agjentët vetë për prenotimet për veten tuaj i bëni gjithmonë më herët se sa. Po, sepse në minutë fundit mos ta themi, por ti gjithmonë ke surpriza, sepse çmimet janë veçanërisht trafiku që niset nga Tirana. Fatkeqësisht është një fatkeqësi për ne që ne në moment fundit i gjejmë gjithmonë biletat shtrenjtë, është e pamundur. Bota ka oferta, ne jo. Le të flasim pak do të flasim për vende që janë afër dhe larg. Për shembull destinacione siç mund të ishte Greqia apo Turqia apo Italia, Spanja, Portugalia. Unë them që kjo është, domethënë, këtë verë njerëzit le të zgjerohen dhe të shkojnë më tutje. Mos ngelemi vetëm në këtë pellgun e Mesdheut. Pellgu i Mesdheut është një perlë, është shumë e bukur, por unë mendoj pse jo, sepse edhe kulturat e tjera, spanjolle, portugeze, këto vendet, edhe vendet e veriut të Evropës, janë shumë interesante. Me dal nga jo tradita e pushimit klasik që shkoj një javë, rri në diell, dielli është dhe i dëmshëm. Dhe nga Forbes, Portugalia është shpallur si vendi, le të themi, kryesori i po të gjithë këto Lonely Planet, gjithë Lisbonën, Portugalin, janë vende të vogla. Çfarë ka Lisbona kaq interesante që Lisbona është qytet shumë jetueshëm, është shumë i gjallë, njerëzit janë shumë misor, po dhe çmimet janë shumë të lira. Te dëgjoj vazhdimisht me një këmbë, po e quaj në Milano apo diku tjetër, ti shkon pra fluturon drejt Milanos ose Italisë veriore dhe pastaj merr një avion tjetër për në Lisbonë. Po, sepse janë këto kompani. Po, kompanitë low cost, Ryanair, ka disa kompani që fluturojnë nga Italia, në fakt, sepse në Italinë kemi më afër. Dhe shkojnë me 50 euro, 60 euro, 70 euro, gjithmonë duke prenotuar në kohë. Kështu që ti shkon dhe eksploron, sepse ka qytete ndryshme dhe në distanca të shkurtra. Për shembull, shkon në Porto, nga Porto mund të marrësh një makinë me qira dhe ti zbret, gjithë bregdeti. Unë mendoj që janë pushime ekonomike dhe shumë cilësore. Dhe shumë cilësore. Edhe plazh. Sigurisht që ka dhe plazh, jemi në Oqeanin Atlantik, por janë të sistemuar. Mund të themi që bregdeti i tyre është shumë i sistemuar, apartamente me gjëra, që unë ja këshilloj grupeve të miqve, pse jo të bëhen bashkë, janë pushimet më të bukura mendoj unë, se të gjithë thonë, do shkoj pa ri, do ri unë të gatuaj. Asnjëherë nuk shkon gatuan, kur shkon andeti ha jashtë. Pastaj në Portugali hahet kaq mirë, ke peshkun e Atlantikut. Megjithatë, besoj që për shqiptarët drejtimet kryesore janë madhomendja Italia,
për pushimet verore. Po, tani është zgjeruar Italia, nuk ka Mhm. qenë kaq këto vitet e fundit, veçanërisht pjesa jugore që është dhe afër nesh, Puglia, Calabria, Cila mund ka të filluar zgjedhje të e zgjuar për shembull në Itali? Po sigurisht të vendet afër, komplet pjesa e Bregdetit të Napolit, Sorrento, gjithë kostiera Amalfitana, Bregdeti Amalfitan, pjesa e Puglias që zbret deri poshtë afër Sicilia, janë destinacione shumë të këndshme, ushqimi mirë, deti bukur, mund të eksplorosh, ka histori, kulturë. Ju më thatë pak më herët që keni jetuar vetë në Itali për një kohë shumë gjatë, kështu që e njihni dhe për këtë arsye, po themi, të jetuarit e Italisë. Është vendi më i bukur në botë. Mua kur më pyesin, them Italia është vendi më i bukur. Çfarë bëjnë turistët gabim kur shkojnë në Itali? Qoftë edhe ne turistët shqiptar, po themi nga ajo perspektiva, çfarë mund të shmangni me, çfarë mund të kishim si një përvojë më autentike? Po sepse shpesh ndodh që duan të ngulen dhe në një vend. Kjo absolutisht nuk duhet bërë në Itali. Se Italia ka kaq shumë për të parë, unë mendoj çdo ditë ti je në një destinacion të ndryshëm. Domethënë unë jam për këto bed and breakfast. Sot je këtu, bën një itinerar pak a shumë, pastaj ka dhe nga ato që bëjnë trenetët e para, e mira është dhe ditët e tjera në vazhdim mi lë të lira sepse kur shkon aty gjen ca gjëra që thua, po këtu që ka bukur, po rri dhe 2 ditë të tjera. Pse e bëra këtë gabim që prenotova? Mos ishi përcaktuar deri në fund, pra ta t'ja lësh pak improvizimit. Që do të thotë që nuk do të prenotore një hotel, po themi për 10 ditë, por do duhet që të bëje më shumë prenotime, apo mund t'ja lësh edhe, po themi, rastësisht, nëse ti prenoton një makinë dhe pastaj shkon në lokalitete. Nëse je në periudhat sezonit lart, është pak me rrezik, sepse Italia duke qenë një vend turistik shumë i kërkuar, mund gjesh edhe bukuar çdo gjë dhe ti nuk gjen vend. Kështu që nëse udhton nga mesi korrikut deri nga fundi i gushtit, kjo është pak me rrezik. Nëse udhton qershor korrik ka shumë struktura sa që dhe besoj vendi ku ti nuk zhgënjesh asnjëherë për sa takon pushimeve të verës, do të jetë edhe Greqia. Me ishujt, me detin, me tjera dhe shumë shqiptar. Është komplet në relaks. Vërtet ikin me makinë. Edhe kjo pjesa kryesore, kjo është një komoditet që ti ikën me makinë. Po, ikën me makinë, gjen det shumë të bukur, tani këto mund ta themi, po gjen edhe shërbime, mund të themi edhe këtë, që ka dhe shërbime, po dhe atje pjesa kryesore në për apartamente, hotele me vetëm fjetje dhe mëngjes, me dhoma me qira, mund të themi, sepse këto pjesa e rezorteve fillon bëhet edhe më e shtrenjtë. Greqia nuk të fal për këtë. Greqia nuk të fal për ato, është vërtet e kemi provuar, por Kalkidikia është njëri ndër destinacionet që njerëzit e duan shumë. Këmba e 2 ton më mirë se e para. Sintonia, Korfuzi, gjitha ajo është pjesë edhe për këtë do të pyesja. Edhe pjesën e Bregdetit jonian të Greqisë, pra domethënë sepse Lefkada, Parga në këto janë realisht ekonomike, po themi në terma të nëse ti merr diçka me qira që mund të ketë një kuzhinet të vogël apo pak a shumë si jugu jon, kur ne kapim një hotel me 80-100 euro në jugun tonë gjen dhe atje të njëjtën gjë. Dhe ndryshon sepse okay, ky jugu jona duket sikur e kemi konsumuar ose e kemi aty, mund të shkojmë në çdo moment. Dhe besoj mëra më e mirë për të qiuar Greqinë do të jetë me makinë apo. Po, patjetër. Me makinë, nëse do pastaj të eksplorosh ato ishujt e tjerë, atëherë patjetër do t'i detyrosh avionit ose dhe makinës, mund shkosh për ato që kanë më shumë ditë në dispozicion, mund shkojnë deri në Athinë me makinë dhe nga aty pastaj të marrin tragetet dhe të shpërndahen nëpër ishuj. Megjithatë, pastaj kur flasim për këto pushimet e organizuara dhe sidomos me agjencitë, bumi më i madh i këtyre viteve të fundit ka qenë te Turqia. Jo, ka qenë gjithmonë Turqia. Aty ka filluar. Se Alona është duke parë edhe aktivisht për Turqi. Ajo po shikon me gjitha këto që deri tani. Ja, akoma pa vendosur sigurisht, po gjithsesi opsion e kam lënë kështu. Okej, në rregull, do bëj plane, por në fundit është Turqia. Mirë, Turqia është destinacioni ku ti dorëzohesh. Bie në fund fare kur se ka më shumë ofertë, sepse ka më shumë ofertë nga Shqipëria. Si shpjegon këtë boom kaq të madh që vërtet kanë një, mund ta quajmë një sukses të Turqisë? Po jo, ne mund të themi këtë që në momentin që ne nuk kishim viza, destinacioni i parë që arrihej më kollaj, që u vun edhe charterat në dispozicion, operatorët tanë atë organizuan të parën se i kishin më të lehtë, edhe pak për afërsisht edhe për faktin që ato ofrojnë pushimet all inclusive, dhe shqiptarët dukeshin të lodhur. Gjithmonë të lodhur, kështu që donin ato pushime shulluese. Në ato rezortet e luksit, me ushqimin mos me menduar për asgjë. Kjo ka qenë vitet e para, sigurisht vazhdon të jetë për ato që udhtojnë në familje, por unë mendoj ka ardhur dita që unë jam kundër këtyre, kështu që gjithsesi edhe pse e di, unë jam për eksplorim, të mbush mendjen. Albana, ti ke parë shumë vende, dhe kjo ndihmon që t'japësh një, siç e quajtë veten ekspert e turizmit, por një po themi mendim ekspert. Çfarë do thoshe ti për këto janë rizortet e mëdha,
janë pastaj edhe gjërat e vogla. Pa. Cila do të ishte mënyra më e mirë për ta zhvilluar turizmin? E di që po edhe këtu tek ne. Se flitet që të bëhen hotele të mëdha, po mua më duken ato gjithmonë unë nuk e di në Turqi apo në Meksik, nuk e kuptoj më pastaj. Hotelet e mëdha janë më tepër për turistat që na vinë në Shqipëri, se sa për ne. Unë mendoj që ne duam, këtu në vendin ton duam hotelet e vogla. Patjetër është kjo ideja që po shkojnë në Turqi dhe të garantoj që nuk mundesh ti në Shqipëri të japësh të njëjtat çmime që ofron Turqia. E kemi të pamundur, e kemi provuar, e dim, nuk është puna ke cilësia e shërbimit, fillon dhe rriten kostot. Në Turqi unë nuk e di si ja dalin që të arrin të kenë atë raport, domethënë, çmimi me të vërtetë. Po, shumë nga ata që punojnë në këto rezorte vinë në Turqi gjatë verës, që janë emigrant, po themi nga vendet ish bashkimit sovjetike, punojnë ndoshta për më pak se sa paguajnë. Po dhe një shqiptar nuk besoj se merr më shumë se 300-400 euro kur punon. Mendoj që edhe ato këtë kanë. Flasim për destinacione më të largëta. Të largoni pak. Sepse ku diun Tajland, Maldive. Nuk janë destinacione verore, për shumë Maldivet është destinacion dimrore, unë mendoj për ne. Nga si të vitit cili është momenti më i dur për të shkuar në Për të shkuar në Azi, le të flasim pak për Azinë e largët. Azia është një nga ato destinacione që jo shumë. Turizmin botëror, them, nuk po diskutoj, do me thëmë për ne si Shqipëri, por gjithë Evropa, po dhe Amerika drejtohen drejt Azi, sepse ofron shumë. Ka shumë cilësi të lartë hotelesh, ka turizmin shumë të organizuar në detaje që nga mjetet publike, nga gjithë shka. Do me thënë ato me të vërtet si që kanë të organizuar jetën e tyre, po flasë për Azinë e largët, sepse pastaj ka dhe destinacione si India, për shembull, që është shumë tërheqëse. Është destinacion që të tërheq për gjëra të tjera. Na trego pak, sa kërkesë ka, sepse me të vërtet kjo vjen me radhë, është e kuptueshme. Ti konsumon, po themi, Turqin, Malin e Zi e me radhë dhe pastaj kërkon që të mos përsërisësh veten, e kërkon që të zbulosh gjëra të reja. Ku po duan të shkojnë shqiptarët këto ditë? Jo, shqiptarët po e kërkojnë këtë. Unë besoj në çik edhe emisioni jon ka bërë punë. Ka dhënë domethënë atë input që të shkojnë njerëzit drejt destinacioneve që shojnë, sepse i vjen destinacioni në një pjatë hapur kur ato i kanë shumë të lehtë ta zbulojnë se çfarë duan nga ai vend, kështu që kanë filluar të kërkojnë dhe këto vende. Për shembull, ne bëm Japoninë tani gjithë duke kërkuar Japoninë, paketa Japonie, sepse ndoshta ishte ajo ideja që Japonia është shumë e shtrenjtë, është e pakapshme, e paarritshme. Nëse unë nuk gabohem, se unë e kam parë programin, më duhet se ishte 1.800 euro për rreth 1.600 euro paketa bazë, po. Por që do të ishte për rreth 4-5 qytete japoneze. 3 qytete japoneze, po. Më trego pak për këtë paketën. Po, kjo paketa normalisht kur shkon patjetër Tokyo është ndalesa kryesore, që një trenet patjetër ja dedikon Tokyos. Pastaj ti mund të, domethënë ne në itinerarin ton zgjodhëm Hiroshimën për historinë dhe ishte kurioze, dhe pse në Hiroshima ndodhet një ishull shumë i bukur, Miyajima, që është fantastik. Domethënë ne ndetëm 2 ditë, po mund të rri edhe 3 ditë aty, sepse ky ishulli unë mendoj që po ta kishim organizuar ndryshe, ja ato gabimet që ti nuk i mendon edhe për punë efekt kohë. Tani herë dy tani ti di se çfarë të mos bësh, patjetër. Po ja pra kjo, ne ekspertët e turizmit përpara se të shesim duhet shkojmë të eksplorojmë vendet dhe kjo është mënyra më e mirë për ta sjell më pastër edhe ke klienti atë që ti ke parë me sytë tu. Kështu që pastaj Kyoto normalisht që është qyteti tradicional japonez ku vazhdojnë ekzistojnë geishat. Akoma. Po. Edhe ne patëm rastin të shinim dhe kishte një rrugic ku ato rinin, ku jetonin, kishin këto qajtoret. Dhe sushi? Sushi, ne shkuam në një markatën e vjetër historike të Tokyo, sepse tani me këto lojrat olimpike që bënë 2020-ën, Tokyo ka spostuar, sepse ato janë këto të... Ato në një vit bëjnë gjithë shka, nuk e di qëfar vullneti dhe qëfar janë të parirë, mendoj. E spostuan markatën dhe aty normalisht ta kryonin sushin edhe në markata, do me thënë ato ishin të gatshëm të bëshin gjithë shka gati. Japonezët shquan pastaj, konsumojnë 10% të peshkut botror. Do me thënë shifshe dhe një fëmit vogël në tren me duke ngrën sushit. Wow, një vjeç e gjumë, duke hëngër sushit. Qëfar turistësh jemi në shqiptarët? Te kanjoz, të pavendosur, improvizues? Pavendosshmëria lidhet edhe me faktin që nuk e parë. Kur ke eksploruar e më i vendosur dhe di çfarë do.
kur nuk e dalë normalisht në një farë mënyrë, nuk e ketë qartë se çfarë kërkon. Kështu që jemi pak e kjo pjesa. Jemi pak që kërkojmë pushimet pasive, një pjesë ka ndryshuar, por një pjesë kërkon pushimet pasive. Shkoj, dua të ri atje dhe ti kem, ose dhe në këto guidat 4 ditore që bënë për, po është me guidë, është me transfert, është me duan siguri. Pikërisht këtë datë. Do me të nuk janë sigur. Po, e kërkojnë. Do humbasim, do humbasim në një vend të huaj. Por që eksplorimi e ka këtë, aventura do të jetë pjesë. Shumë e bukur kur zbulon. Ne nuk kemi parë turistë të huaj, ne nuk e morëm djalin mirë. Ishim në Stamboll dhe shikoja njërin që kishte 2 bebe. Bebe që ishin rreth 1 vjeç. Edhe ishin binjak dhe i shtynte në Gallat atje në Stamboll dhe thash si se morëm çunin ne që ishte 3 vjeç. Sepse e thoshim do lodhe do bëhet, ndërkohë ajo me 2 ishte një daneze diçka. Kam bërë e kam bërë me djem të 2, un kam 2 djem. Në Meksik kam shkuar, ishte 3 vjeç i vogli, 7 vjeç i madhi, më shihnin gjithë. Ka çmendur vetëm me 2 fëmijë të vegjël kur shkon. I kam tërhequr zvarr në Chichen-Itza duke parë sitet arkeologjik këtu lum, dhe ato që rrinin mbas gujdës e shihnin në sy donin të kuptonin gjithçka. Patjetër i bëv mirë dhe fëmijëve të shëtisin. Albana, dhe në fund 2 këshilla për teleshikuesit tanë për të bërë pushimet e duhura, cilat do të ishin? Atëherë, e para të shohim buxhetin sa e kanë dhe në bazë të atij buxheti mos shkojnë të kërkojnë ndonjëherë, kërkojnë gjëra më shumë se ajo që ato kanë mundësi. Dhe nuk naqen pastaj, sepse zbresi në nivel, duke pas një buxhet ullët, automatikisht je i detyruar që t'i japësh diçka me vlerë inferiore. Unë mendoj nëse planifikon të bësh pushime, më mirë kurse një çik përpara, bëj një buxhet të mirë dhe për shtatë bëj një udhtim që të ngelet, jo ta bësh gjysmak. Domethënë kjo është një nga ato këshillat që unë më mirë 100 euro më shumë, por merr dhe cilësi me ato 100 euroshin. Kështu që kjo është e para. Dhe tjetra është prenotoni gjithmonë përpara. Gjithmonë përpara, nëse doni të kursenit, merrni gjërat më të mira, prenotoni gjithmonë përpara. Gjithmonë përpara. Jeni në kohë të dashur, kështu që filloni. Dhe një nga vendet ku mund të shkoni është Going Travel, nga ku ne kishim Albana Nanaj. Sot shumë faleminderit për kohën edhe për këshillat. Shumë interesante. Eksperte e turizmit dhe që sot udhtoi drejt, ne thoshim studios së Dita Jonë. Udhimi i vogël. Por shumë faleminderit. Vërtet një dëshirë e madhe tani për të përnotuar, për të larguar, për të ikur, por jo, ne do të jemi këtu pavarësisht gjithçkaje, sepse vendi më i bukur. Ne kanë gdhendur në këtë studio. Është pikërisht këtu dhe ne duam të rrim deri në fund korrikut pasë? Po, si mendon ti? Pastaj do të fluturoj. Pastaj do të fluturoj. Është vërtet. Do të shikojmë disa prej ngjarjeve të datës 20 qershor tani në kalendar, zonë zotrin, do të rikthehemi këtu me më shumë në Dita Jonë. 1214, Universiteti Oxfordit merr statusin si shkollë e lartë. Oxfordi ka edukuar shumë njerëz që do të bëheshin të shuar, duke e përfshirë 27 laureat Nobel, 26 kryeministra dhe shumë kryeështetesh të tjerë. 1782, Kongresi Amerikan miraton vulën e madhe të Shteteve të Bashkuara, e cila mbizotrohet nga shqiponja krahapur me një flamur, në njërën kthetur mban një degull i ri dhe në tjetrën 13 shigjeta dhe një pankart ku lexohet Bashkimi bën fuqin. 1814, Amerikani Samuel Morse merr patentën për shpikjen e telegrafit. Ai kishte krijuar një gjuhë të unifikuar për të gjithë botën nëpërmjet kodit dhe alfabetit që më pas u quajt Morse, ku çdo shkronjë ka kodin e vet me pika dhe vija. 1877, Alexander Graham Bell instalon shërbimin e parë telefonik me pagesë në botë në Kanada. 1963, i ashtu quajturit telefoni kuq vendoset për komunikim të nivelit më të lartë midis Bashkimit Sovjetik dhe Shteteve të Bashkuara pas krizës së raketave kubane. 1967, lindi Nicole Kidman, aktore australiane, kandidate për çmimin Golden Globe në vitin 2004 në kategorinë protagonistja më e mirë në një rol dramatik. Kidman është edhe ambasadora OKB-s për të drejtat e gruas. Me qëllim që të ndihmonte banorët e Kosovës, Kidman në 14 tetor 2006 ka vizituar Kosovën. 1991, Bundestagu Gjerman voton për të lëvizur kryeqytetin nga Boni përsëri në Berlin. Boni kishte qenë de facto kryeqyteti i Republikës Federale Gjermane. 2003, themelohet Wikimedia, organizata drejtuese projekteve të ndryshme krijuar në përputhje me ligjin e Floridas. Regjistruar në këtë shtet në vitin 2003,
nga nismëtari Wikipedias, Jimbo Wales. 2008, Kryetari i Republikës së Kosovës Fatmir Sejdi u flet në Këshillin e Sigurimit të OKB-s. 2009, Muzeu i Akropolit në Athinë hapet për publikun me rreth 4.000 objekte antike në 14.000 metra katror sipërfaqe. 20 qershori është dita ndërkombëtare e refugjatëve. Shumë mirë, ja ku jemi sërish së bashku, ora është 7:24 minuta, kemi ende kohën në dispozicion dhe tani është momenti për të mësuar çfarë ka interesante në rrjetet sociale. Kemi Erion Dushin i cili na informon si çdo mëngjes në këtë hapësirë. Erion, mëngjes. Faktikisht vetëm interesante nuk mund të themi më sepse kemi hyrë në një fazë të vështirë. Tani jemi vetëm në gjërat që mundohemi të nxjerrim mineralet nga toka, se nuk kemi çfarë të bëjmë tjetër. Sikurse jemi njoftuar edhe gjatë flesheve informative, por njëkohësisht gjatë gjithë transmetimit të ditës së dieshme edhe në A2 CNN përveç mediave të tjera, ka pasur zhvillime për sa përket bashkive opozitare. Pra, kryebashkiakët e këtyre dikastereve kanë dalë në mbrojtje të mos zhvillimit të zgjedhjeve datën 30 qershor dhe nga ana tjetër ndodh kjo gjëja që përpiqen me mbështetësit e tyre të shkojnë dhe të bllokojnë materialet zgjedhore, të djegin disa prej tyre, ka pasur përleshje mes palëve, ka pasur të plagosur gjithashtu mes palëve. E në gjithë këtë situatë, kryeministri gjatë ditës së dieshme ka nxjerrë një postim në rrjetin social Twitter ku shkruan ndër të tjera se fatkeqësisht asgjë e paparashikuar. Vijon revolucion imagjinar, thot ai, me punonjësit e Bashkive Blu. I pyes, a ja vlen të kryeni krime zgjedhore, të përballeni me ligjin për ata që e katandisën PDLSI-n në këtë drejtë dhe duan ta bëjnë hallin e tyre me drejtësinë hall të Shqipërisë? Zero. Kjo zero ndoshta i referohet tolerancës, i referohet arsyes sepse nuk duhet ta bëjnë mbështetësit e partive opozitare diçka të tillë, por çdo gjë shkon sipas rastit. Ne jo më larg se mbrëm pam që në Kavaj ishte zhvillimi i fundit ku të shumtë ishin mbështetësit që shkuan tek shkolla ku ishin materialet zgjedhore dhe atje shkatëruan një prej gardheve të hekurave për të hyrë brenda, pati hedhje gazi lotësjellës, pati gjithashtu edhe përleshje me disa efektiv të policisë. Reagimi i radhës menjëherë pas kryeministrit dje ka ardhur nga Monika Kryemadhi, e cila ndër të tjera thotë se Edi Rama mbaj larg duart dhe veglat e tua qore nga qytetarët që mbrojnë të drejtën e tyre, mos guxo të prekësh gra dhe zonja politikane që janë në të drejtën e ligjit dhe të qytetarëve. Këtu i referohet pikërisht deputetës së zonjës të Matit, zonjës Çupi, por njëkohësisht edhe Denisa Vatës të FRPD-s, të cilat u shoqërua në polici, por më pas u lanë të lira. Ndër të tjera ajo shkruan, ata që protestojnë kundër teje nuk janë as të fallxhores dhe as të lulit, janë njerëz që kërkojnë të drejtën e tyre të mohuar, por ti nuk e njeh ndjesinë e mirësisë, sepse gjatë gjithë jetës tënde ose e ke bler ose e ke marrë me dhunë dashurinë dhe mirësinë. Ndër të tjera ajo thotë mbaje mend nga fallxhoria, jo nga ajo që vjen të sheh horoskopin në zyren e që të paguajnë të të gënjej. Nuk e ke të largë ditën, thotë, kur do të duhet të zgjedhësh mes parave që ke vjedhur këto 21 vjet dhe kokës tënde. Po për këtë, për fat të keq, nuk ka fallxhore të të ndihmojë. Është një vendim që do ta marrësh vetë dhe shpejt. Është reagimi i zonjës Kryemadhi menjëherë pas kryeministrit, por për sa i takon përleshjes me policinë, me forcat e rendit dhe mbështetjes opozitare, i menjëhershëm ishte Gazmend Bardhi gjatë orëve të darkës së mbrëmshme, ku shkruan ndër të tjera, Edi Rama ndalon menjëherë sulmin ndaj qytetarëve të Kavajës dhe tërhiq menjëherë rrethimin policor që i ke bërë qytetit të lirisë. Kështu quhet Kavaja për të gjithë opozitarët për sa i takon këtij qyteti të vogël që solli demokracinë, sikurse thuaj, që prej fillimit të viteve 90 në Shqipëri. Të dashur bashkëqytetarë të mi, ju jeni në të drejtën tuaj për mbrojtjen e kushtetutës dhe demokracisë, por është koha të tregoni vetë për mbajtje dhe mos bini pre provokimeve. Edi Rama ka skenar dhune dhe ju nuk duhet të bini pre e këtij skenari, është reagimi i zotit Bardhi. Pati reagime të tjera, por unë do të sjell edhe atë që ka shkruaj menjëherë në rrjetin social Facebook Isa Sakja, kryetari i Bashkisë së Kavajës, në lidhje me atë tubim që u zhvillua gjatë orëve të dieshme. Faleminderit Kavaja, shkruan ai, një qytet që proteston paqësisht për të drejtën dhe ligjin përballë një policie të dhunshme, të shumë fishuar në forca speciale, thuajse do të luftonte me serbët dhe e pajisur gjerë në dhëmë me gaz. Për zbatimin e ligjit, për respektimin e kushtetutës, asnjë hap pas mbyllet reagimi i zotit Sakja për mbyllur këtu edhe këtë kapitull për
për sajt Aconcavajës. Por çfarë ndodh? Si e shohin palët e tjera pikërisht këtë që po ndodh për momentin në Shqipëri midis shumicës edhe opozitës? Pikërisht Astrid Patozi ka dashur që të referohet të dyja palëve kur thotë janë bërë gati për luftë ose të paktën kështu po përpiqen të krijojnë një den. Njëri thotë se ka policin, tjetri betohet se do të nxjerrë në rrugë ushtrin, ndërsa më i dobti po mburret me rojet e bashkive, po e kërcënojnë njëri tjetrin e gërsisht, thot ai, duke mbllaqitur rreshta kushtetute si të ishin copatorte. Nuk ka rëndësi se ku e ngul thikën, sepse shija nuk ndryshon. Në një status të gjatë të tij, zoti Patozi shkruan ndër të tjera dolën gati të përqafuar para popullit që kishte 3 muaj duke jetuar me panikun e përplasjes, gati njësoj si tani, por atëherë ishte hera e parë dhe të huajt nuk na e kishin pirë tamam lëngu duke referuar kështu një marrëveshje të majt të 2017-s e cila solli edhe ato zgjedhje tani më shumë të kontestuara, qoftë edhe fal përgjimeve që kanë dalë, por njëkohësisht edhe akuzave të njëpasnjëshme që vijnë nga ana e opozitës për një shtet të krijuar në bazë të votave të blera, sikurse i thon ata. Po të ishte mesjet vijon më tej Patozi, do t'u kisha sugjeruar që të dilnin në sheshin Skënderbej, të merrnin nga një pisqoll dhe të bënin duel 3 apo 4 sa janë, se mbase ashtu mund të shpëtonte Shqipëria, por edhe ata vetë mund të qetësoheshin për t'u referuar kështu kësaj ngjarje që ndoshta nuk i shkon për shtat situatës në Shqipëri, duke pasur parasysh edhe një vendim për hapjen e negociatave, sikurse ishte ai 2 ditëve më parë që u shtypër në muajin tetor. Jo më larg se dje ka pasur një reagim gjithashtu nga Peter Tjede në rrjetin social Facebook referuar ngjarjeve, por edhe sikurse e cilëson ai kësaj dhunës që përdoret në Shqipëri për çështjen e zgjedhjeve lokale. Unë do ta lexoj atë të përkthyer sa na lejon Facebook për gjuhën gjermane, ndër të tjera i thotë Shqipëria tani në ligjin e Putinit dhe Erdogan, arrestimi i krerëve të opozitës është urdhëruar nga socialistët me regjithot në fuqi duhet jetë patjetër, po vjen në mbar vendin trazira dhe sulme të plagosur nga të dy anët, kjo gjë nuk është e mirë. Këtë status ai e bëri publik pak para se të publikonte të tjera përgjime mbrëmjen e djeshme rreth orës 20 të mbrëmjes, në të cilat ku nëpërmjet 10 regjistrimeve telefonike zbardheshin biseda të fitores së socialistëve në qarkun e Dibrës dhe sikurse dukej nga ato biseda ishte e qartë tani më shërbimet, por nga ana tjetër ishin edhe përgëzimet që vinin nga ana e krerëve të sipër për mbështetësit. Ishin një sër emrash që u lakuan ditën e djeshme dhe këto emra u reaguan me dhe u reflektuan me njëherë qoftë gjatë emisioneve politike që u zhvilluan gjatë mbrëmjes së dieshme, qoftë edhe nëpërmjet statuseve në Facebook. Zoti Basha, kreu i partisë opozitare dhe i gjithë opozitës, shkrua ndër të tjera, Edi Rama është padrino i krimit. Tani nuk ka më alibi, thot ai. Shporrja e tij dhe e bandës së tij në pushtet është mision kombëtar, duke referuar kështu edhe protestës së nesërme të paralajmëruar të opozitës, që të shohim se çfarë do të ndodhë. Me këtë mbyllim edhe rrjetet sociale. Erion Dushi, zonë zotrin që na informon mbi rrjetet sociale. Faleminderit Erion. Faleminderit ju. E morëm gjithë informacion pra mbi sa kanë hedhur ata atje. Ne do të kemi Ervin Saljani nga PD, dhe bëjmë ati disa pyetje mbas pak këtu në programin ton. Kemi edhe një pyetje për ju, se si e shikoni ju apo paralajmërojnë këto ngjarje të KZAZ-ve për 3 qershorin. Po kanë ardhur mjaft komente, ndërkohë po lexoj vetëm 2 prej tyre. Për shembull Ergysi thotë, pse bëjnë votime kur nuk ka as kundërshtar? Fleta e votimit me një kandidat s'ka kuptim fare. Ndërkohë Armandi thotë paralajmërojnë që Partia Demokratike do t'i heqë popullit shqiptar të drejtën demokratike të votës dhe këtë po e bën nëpërmjet dhunës dhe terrorit. Pra janë 2 opinione të kundërta me njëra tjetrën, por që gjithsesi duhen pasqyruar sepse edhe duhet thënë që opinioni në këtë rast është ndarë vërtet. Është ndarë, njerëzit janë të ndarë ose po mundohen të ndajnë dhe kjo është fatkeqësi. Kthehemi mbas pak me Ervin Saljani. Sot në studi zotin Saljani, i cili vjen nga Partia Demokratike dhe shpresoj të na ndihmojë për të kuptuar diçka më shumë mirë. Shpresoj dhe unë. Si ka qenë dita e djeshme? Dhe si shpjegohet fakti që në pjesën më të madhe, në mos gaboj në 14 KZAZ, sa ka Partia Demokratike e Bashki? 26, 27? Opozita ka 27. Me gjithë Lëvizjen Socialiste për Integrim dhe PD-un, duhet të jenë 27. Ishte një vendim politik ky për të krijuar ose për të hequr materialet e votimit, për të patur ato konfliktime? Shiko, në pikpamje formale dhe gjitha bashkitë janë në drejtë natyre që të kërkojnë të zbatohet ligji, që është dekreti i presidentit i botuar në fletoren zyrtare, kështu që përderisa nuk ka një institucion që ta ketë
themi nxjerrësi antikushtetues, që do të ishte gjykata kushtetuese, ata janë duke zbatuar ligjin. Dhe nga ana tjetër ka një dhe kjo duhet ishte themi puna që duhet bënte secila prej bashkive të vendit. Nga ana tjetër duket që me urdhër politik, bashkitë e kontrolluar nga Partia Socialiste po thonë që ne kemi ligj fjalën e Ramës dhe jo ligjin edhe jo rregullat dhe jo kushtetutën. Kështu që në këtë kuptim ka një urdhër politik nga ana tjetër, ndërkohë që bashkitë e opozitës po kryejnë detyrën e tyre atë që disa mund të thonë që nuk është përgjegjëse për organizimin e zgjedhjeve, nuk janë bashkitë, është Komisioni Qendror Zgjedhor, dhe ata kanë marrë një mendim për të injoruar, po themi, mendimin e Metës, dhe ata janë institucionin që organizon zgjedhjet, janë bashkitë, po thonë disa, të cilët dalin nga puna e tyre e përditshme dhe futen në një çështje të dekreteve presidenciale, dhe kjo për shkak se janë të komanduara politikisht nga ju. Shiko, ka një diskutim që ne të tre tani mund të bien dakord ose mund mos bien dakord me njëri tjetrin, po mblidhemi kështu se çemi dhe themi tani bëjmë ngritje dorë e shkarkojmë kryeministrin. Kjo nuk mund ndodha, apo ndryshojmë një ligj. Pra është një institucion që nuk e ka këtë tagër, dhe unë po them për atë që ka ndodhur, që botohet fletorën zyrtare dhe ju shkon bashkive, ashtu si gjithë institucioneve, ashtu si edhe gjithë qytetarëve. Prandaj është botimi në fletorën zyrtare për të njohur me ligjin, që mos thuhet që padjenia është shkak për të përjashtuar nga përgjegjësia e nesërme, dhe në këtë kuptim nuk ka asnjë diskutim se cili është, se bashkitë janë autoritetet të cilat kanë një pjesë të rëndësishme për njoftimin e zgjedhësit, për dhënien e aseteve që ato kanë në pronësi, si që janë shkollat për ditën e zgjedhjeve, etj. Kështu që në momentin që shohin që nuk ka zgjedhje në 30 qershor, se po marrim në një botë të themi prandaj shkruar me ligje, nuk shohin televizor, nuk shohin Ramon, nuk duan t'ia dim fare se kush është, ata shohin ligjin dhe në këtë moment marrin të gjitha masat për të liruar hapësirat. Kështu që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nuk mund të ketë. Shikojmë president tonë do marrin benzinë, do shkojmë në do dikim shkollën atë. Ka një diskutim tjetër që kur shkon dhe shikon që nëpërmjet shkresave nuk ka ndodhur kështu, kanë bërë shkresa zyrtare, i kanë kërkuar atyre antarëve të KZZ-s që kanë qenë aty që të lirojnë ambientet publike, kanë tërhequr afishimin e listave të zgjedhësve sepse nuk ka zgjedhje, kështu që nuk mund të ketë afishim të listave, dhe në mënyrë të themi të paimagjinueshme, pa ligj, pa shkres, pa në një dokument të shkruar, shkohet aty dhe mbrohen me policë, institucione të cilat janë pronësi të bashkive. Kështu që pa diskutim që mbas saj ka reagim, dhe ka reagim se thonë që bëjmë punojës bashkive, po me bashkinë e kanë ata, nuk janë militantë të partisë, janë punojës të bashkive të cilët kërkojnë të rikthejnë asetet e tyre të cilët janë zaptuar në mënyrë të kundraligjshme. Kështu që në këtë kuptim është një turp i madh që nuk ka gjykata dhe nuk e zgjidh dot njeri, që nuk po pyet më njeri për ligje dhe për kushtetut nga qeveria duket qartazi, por nuk është ky thelbi. Thelbi besoj siç edhe gjithë shqiptarët e pandi kanë përgjimet se si trajtohej shteti si një plaçk, si një tmerr i madh, që dhe tmerr ishte relativizimi i dije, nuk e di se si dolën edhe patën pa turpsin të dalin në publik dhe të bëjnë një mbrojtje edhe përgjimeve cilët janë bërë nga institucionet që i kanë vetë në kontrol dhe të publikuara në një gazetë prestigjioze me e madhja, po thuajse në Evropë, të cilët dolën edhe thanë që po çka ka këtu, se ata bisedë me shokësh. Pra e kanë shtruar Shqipërinë si një tavë aty, dhe dikush i thoshte, dikush i bonte nënën, dikush tjetër i rrunte Ramën, dikush tjetër i bënte këtë. Jo vetëm me neveritme, se nuk është çështja vetëm tek etika. Se kush po pyet më dhe kjo. Po ti aty kishe drejtor policie, shefa komisariati, punonjës të administratës, mësues, gjithçka që ka ky vend, të cilët ishin nënshtruar dhe vendoseshin vetëm në telefonat ishin 3-4 ministra edhe deputet. Dhe ky që ishte me logjik në një pozicion më të lartë, që ishte shef komisariati, në mos gaboj në atë moment në Dibër, kërkonte të shkonte në një vend më të ulët, në Bulqiz. Pse? Sepse aty ka trafik, mundësi për kontrabandimin e kromit e tjere. Çfarë mendon se populli që i dëgjon këto përgjime do të ketë si një reagim? Sepse mund të thoshim që populli dëgjon, kupton se çfarë malli është Partia Socialiste dhe se voton atë. Duke qenë të neveritur nga mënyra se si. Po themi, ç'e lejojmë që të votohet dhe që të dëshkohet më vonë. Kjo ka qenë dilema e madhe që edhe në momentin kur ne kemi diskutuar për lënien e mandateve dhe për daljen nga sistemi, ky ka qenë diskutimi i një kohë gjatë në strukturat e Partisë Demokratike, apo edhe jashtë, duke pyetur njerëz
me influenca për njerëz cilët nuk kanë lidhje partijake me partin. Pa diskutim që kjo do të ishte zgjidhja, që kur nuk funksionojnë institucionet, të paktën do mbetej një instrument, që ishte vota. Por ne shohim nga këto përgjime, po edhe më parë, ne kemi ditur shumë më përpara dhe i kemi thënë këto më përpara, ne dim që nuk ka votë të lirë, sepse shkon ky Bertaga kërcënon, shkon ai tjetri i thotë që Rama kështu, shkon drejtori i arsimit kërcënon mësuesit, kërcënon nxënësit, pra blien zgjedhjet siç u pa edhe siç duket, përdoren këta të krimit për t'i kërcënuar, siç ndodhi që në një rast ai thoshte që ky i votoi e pash votoi atë kandidatin e PD-s edhe ai thoshte do t'i bëj etj. Kështu që në këtë kuptim nuk ka zgjedhje dhe përveç se nuk ka zgjedhje, nuk ka as institucione. Pra në një vend normal, minimal, por nuk po them se kjo është bërë në një vend normal, por nuk besoj që ka vend në botë që pasi ndodh kjo, me pakta është të distancohet partia, që ka ndodh, apo qeveria, thotë që shikoj, është një tur për ne kjo. Të paktën të merren masa ndaj këtyre që ka ndodh, që është pjesë e kalbur e partisë, po them, të shkojnë edhe të merren të arrestohen ata personat, se nuk kam, ajo është provë marrë në mënyrë të ligjshme nga prokuroria me vendim gjykata, dhe pasaj të diskutohet se si mund të rregullohet në pas. Ndërsa këtu thepin e po çka kanë bërë ata, çka ky e ka pas shok shkolla, ky tjetër kështu, muhabet, pra ka ardhur koha që duke i bërë apo duke tentuar t'i bëjnë, siç do t'i bëjnë nënën Shqipërisë, do ja u bëj Shqipëria shumë shpejt këtyre, do ja u kthej përmbys, sepse nuk mund të ketë një situatë të tillë ku nuk funksionon asnjë gjë. Funksionon vetëm vjedhja, grabitja, zhvatja e qytetarëve për të pasuruar një grup dërrash, barkdërrash, një grup të neveritshëm të cilët mblidhen edhe me njëri tjetrin edhe trajtojnë sikur ta kenë jo vetëm Shqipërinë, por edhe shqiptarët, edhe jetët e shqiptarëve, sikur të jenë pronarë të tyre, kështu që është pa imagjinueshme. Për këtë arsye ndoshta po të kishit qenë dhe ju pjesë e zgjedhjeve vendore mbase të ishit përballur për të përfituar. Pikërisht në këtë situatë ku ju thoni për këtë arsye nuk duhet përkrahur më kjo qeveri. Vendosuni përballë tyre, jepuni një zgjedhje tjetër popullit. Okej, nuk i dua ata sepse ata janë të tillë, kanë bashkëpunuar me krimin dhe unë nuk do zgjedh X-in, por do zgjedh Ervin Salianin. Përse na lini pa zgjedhje? Kjo është ideja. E ritheksoj prapë sepse unë kam qenë në disa fushata dhe në 2015 për shembull kam qenë Durrës duke menaxhuar një fushat. Ashtu si dhe tani në 2017 në Korçë dhe i kam denoncuar me emra, po siç ka pas përplasje, raje të komisionerëve, raje me banditë të tjerë. Jo, shikoj, nëse themi këtë, jo nuk ka ndodhur asnjëherë. Historikisht e marrim me fakte. Nëse më gjeni në parlamentin 92, 2013, në një person me rekorde të mërshme kriminale si tani, unë triqem. Unë nuk ditë këtë pas. Është luar e keqe, po këta kanë hyrë drejt për drejt tani, pa diskutim që mund të ketë pas në partitë politike, njerëz cilët duan të ndikojnë, njerëz cilët janë afruar partive politike nga pjesa e krimit, po përfshirje të drejt për drejt në këtë nivel, jo. Unë kam drejtuar dhe fushatën Korçë 2011 për bashkinë, nuk kam parë që ne si parti në pushtet atëherë të përdornim policinë e shtetit apo institucionet në këtë formë. Drejtori i policisë në atë moment rrinte më shumë me kandidatin atëhershëm që ishte Peleshi, Parti Socialiste, se sa me ne, pa diskutim fare. Nuk ka pasur dhe ka pasur në gjithë Shqipërinë për po them kohezion social. Jo, po them 2010 se tani ka ndodhur prapë, pra kur ka ndodhur dhe në Korçë që janë përfshirë bandit, njerëz të lidhur me krimin dhe janë vjet zgjedhjet dhe aty si mund të zgjedhje ne, por nuk ka zgjedhje. Se ju shkoni votoni, po themur shkoni votoni nëse do të ishte kandidat Bledi dhe di ç'a ndodh, vete unë dhe marr votën e numëroj për vete. Ose shkoj dhe i kërcënoj ata të tjerë, them që shiko 1, 2, 3 njerëz cilët kanë një farë të themi vlerën në publik apo që mund të shkaktojnë një farë problemi për mua, po i le të votojnë për këta, këta tjerë po i marr dhe po i çojnë. Çfarë mendon se do ndodhi në 30 dhjetor, më fal 30 qershor Saliani, sepse shihet tani më që socialistët nuk do të riqen nga zgjedhjet. Megjithëse, po themi një skenar mund të jetë që ata do i zhvillojnë zgjedhjet në lokalitetet ku ju keni bashkitë nuk do të zhvillohen dot ashtu siç duhet, ndoshta shtyhen për më vonë, por zgjedhjet do të zhvillohen në pjesën tjetër të Shqipërisë, do të certifikohen si të ndodhurat, kryera, të mbaruara, pastaj do jemi përpara një situate tjetër politike ku do fillojmë të merremi me ato bashkitë dhe gjërat e tjera. Shikoj, nuk mendoj se do të ketë përplasje civile, njerëzit janë të shqetësuar, nuk duan një 97. Bën 22 vjet nga 97 dhe ajo ishte boll me mirat vdekur atë vit në përplasje sociale ku shumë nga personazhet tani aktiv
qoftë në partinë tuaj, si Sali Berisha e tjerë, ishin edhe atëherë aktiv dhe njerëzit tonë, një sekond, po bëhet një 97 Edi Rama sa qenë aktiv në politikë në atë kohë, o kërë më bërë. Ka qenë në media dhe në politikë dhe ka rraur në Shqipërinë, pra kështu që në këtë nivel. Shiko, pa diskutim që unë nuk do të doja kur, por kur shikoj që edhe pas këtyre vërgjimeve edhe pas i ndodhin situatat të tmerrshme për Shqipërinë, nuk ka asnjë reagim. Edhe vetë më vjen në njëre dhe po mendohesha gjatë dje nëse do t'isha në studio televizive, nëse do t'a përmbaja do t'veten përballë një tufe maskarenjsh të cilët e drejtojnë vendin Shqipërinë dhe jetët e shqiptarëve si plaç. Kështu që në këtë kuptim kur nuk ka zgjidhje tjetër është risk i madh dhe Shqipëria sot siç e shikoni nuk është puna vetëm në bashkitë që drejtohet nga Partia Demokratike, por në gjithë Shqipërinë ka një risk të madh ashtuajse një fuqi baruti e cila i vendoset flaka afër për pushtetin personal të Tiranës. Tani nëse ndodh më thuaj, që duhet bëj Partia Demokratike dhe t'ju them po. Që mund të bëj një opcion, për shumë, po themi për hapër të Shqipërisë dhe pashës. Di cili mund të ishte një situatë tjetër që shkonte, që i jepte gaza dhe e çonte në luftë vërtet? Ne themi që nuk ka institucione, nuk ka dekret për zgjedhje, ky thotë do bëj zgjedhje vetë si parti, ai është kryetari i një partie që është Partia Socialiste, ne kemi gjithë pjesën tjetër të spektrit politik, shpallim dhe ne zgjedhjen 30 qershor. Marrim dhe ne patjetër, marrim kryetarin e komisionit ne që kemi ne që voton kundër, edhe thot ai që i shpallon institucionet do të ishte pikërisht pra kjo është ideja që nuk duhet. Pra kjo do të ishte një përplasje. Pra ne themi kemi institucionet tona, ai thot ka institucionet e veta, por nuk shkon kështu. Dhe ne po themi që shiko, institucionet nuk janë as të Partisë Demokratike, as Partisë Socialiste. Ne nuk po kërkojmë të vim në pushtet. Ne po themi që të hapet rruga që të votojnë njerëzit dhe të zgjedhin në mënyrë të lirë mbase fiton prapë ky me qenë se ka qeverisur mirë apo pretendon se qeveris mirë. Ose mbase fitoni ju dhe kjo mbase fitojnë ne, por nëse ne shkojmë në një proces i cili është fars, edhe po t'jemi ne është po kaq fars. Nuk ka vlerë fare. Ne nuk e pengojmë dot, se ndryshe do marrim armët dhe do shkojmë shumë. Çfarë do bëjmë? Do dalim me këtë, që thoshte babloku, a janë vesh mirun, me çfarë do dalim me atë me armë? Me çfarë ndalohet tjetri? Çka ka mendai apo ka copa në një gjë në tru? Ai nuk kanë tru këta, ose do vesh do përplasesh me armë dhe do përgatisesh dhe ti. Do thuash që shiko, Shqipëria është kjo, do ta pranojmë kjo. Që kjo është Shqipëria. Po shiko. Nuk ka diskutim që në Partinë Demokratike mund të ketë pasur oferta apo njësoj nga këta pjesën që merren me krimin dhe me bandat, siç ka pasur për Partinë Socialiste. Ne nuk e kemi bërë këtë zgjedhje dhe nuk do ta bëjmë. Se mund të ishte edhe kjo zgjedhje, bëjmë edhe ne bandat tona, përgatisim edhe ne grupet paramilitare për në fushat, po atëherë ku do shkonte Shqipëria? Pra këtë po themi, ne po përpiqemi të zgjidhim argument. Mund të kishte një opsion që t'ju përgjigjem edhe pak se ka shumë rëndësi kjo. Po çfarë po kërkojmë ne sot? Po të ishte diskutimi që po kërkojmë ose ne pushtet ose Rama, pa diskutim që ne do të ishim një pjesë po kaq e kalbur apo e ndyrë. Ne kemi bërë sakrificat tona, kemi lënë gjithçka që kemi pas si pushtet, dakord? Dhe po themi që hajde të provojmë të ndërtojmë sistemin nga fillimi. Njerëzit mund të ndëshkojnë të dyja partitë politike, të gjitha, mund dalë një parti tjetër nëse ka, mund vinë njerëz të rinj cilët nuk kanë prej 30 vitesh nuk kanë pas hapësira apo janë mbytur. Por në këtë kuptim, ç'të vend tani, të vend do bëjmë prap kot? Po për popullin që nuk voton për ju, por themi për elektoratin socialist që do të dalë dielën e 3 qershorit për të votuar, do të zini ju rrugën dhe i pengoni ata një farsoj nga e drejta e tyre kushtetuese? Absolutisht që jo, ne nuk kemi bërë. Mi që ata zgjedhin mos për krajin ju, ne jemi në rregull të votojmë. Ka dhe një diskutim tjetër. E drejta kushtetuese është jo për të votuar, është për të zgjedhur. Pra gjithkush kushtetuta thot. Përmes votimit, pra se nuk zgjidhet me ta marrim kushtetuta thot, kushdo është i lirë të zgjedh dhe të zgjidhet lirisht. Çka mbushur moshën 18 vjeç. Dhe si bëhen zgjedhjet? Tani po pse duhet bërë zgjedhje për shembull po pse duhet me votime, po është zgjedhje kur ka një kandidat. 37 bashki ka një kandidat. Po ju nuk sot zgjedhjeve. Dita e zgjedhjeve, jo, është ndryshe. Dita e zgjedhjeve është dita kur qytetarët zgjedhin se kush duhet të bëjë qytetarët. Jo kur është votojnë. Po nuk ka diskutim që ne nuk kemi punë me qytetarët. Pa diskutim që Partia Demokratike nuk ka bërë asnjëherë thirrje për dhunë. Por nuk ka si diskutim, po ashtu që Partia Demokratike nuk mund të jetë kontrollore dhe pronari jetës mira qytetarëve, cilë ju ka ardhur maj tundës për të përballur me qeverinë. Që kjo do të thotë që nëse mund të ketë dhunë 30 qershori do thoni, siç keni thënë edhe në protestat tuaja që unë si përfaqësues për shembull i Partisë Demokratike në Korçë,
nuk marrë përsipër në asnjë moment që të dalë dhe të them që unë jam pronari i jetës apo i mlefit të qindra mira qytetarëve, cilët do t'i kontrolloj që mos shkojnë. Do dalën atje, pat në protestën e parë, dolën përfaqësues Partisë Demokratike, i thoshin të rriquni etj. Është kështu? Po jo fare, unë jam nga ata që e hedh gurin dhe dalë përballë, nuk e fshet dorën fare kur është situata. Po unë po them edhe nëse dua, unë nuk jam nga ata që fshihem, por nuk ndodh. Nuk kemi bërë në thirrje. Herën e parë bëm thirrje të triqeshit, e pa dolën përfaqësues të tjerë nuk dëgjonin. Pa diskutim që sot presioni duhet jetë që Edi Rama të riqet dhe të i hapë rrugë zgjidhjes politike. Nëse tenton që të asgjësojë opozitën dhe të ketë një Rama të jetë president, krye prokuror, krye gjykatës, krye administrator, kryetar KQZ-je, kryetar i administratës publike, kryetar i bashkive, pa diskutim që çfarë do bëjmë, do ta pranojmë prapë 45 vite se i kemi pasur këtë model. Si u zgjidh ajo? U zgjidh me duke thënë që aman të lutem apo u zgjidh duke i dalë në sheshe duke i trezvar? Po, me votime. Edhe në atë kohë, Partia Demokratike arriti që fitonte zgjedhjet, sepse kishte një mbështetje të jashtëzakonshme popullore. Por pasi u troq. Të gjithë në shtëpinë tonë edhe Partia Komuniste u troq. Pra kaloi një qeveri tjetër, e cila ishte e gjithë palëve. Nëse ne dolëm pa dhunë nga 45 vjetë komunizëm, imagjino çfarë turpi do t'ishte për ne që 30 vjetë më vonë ne të bëjmë sistem, ndryshim sistem. Kjo nuk është komunizëm, kjo nuk është diktatura, se diktatura realisht shkatroi jetët e shumë njerëzit, nuk janë të krahasueshme me këtë që keni mosmarrveshje, e kuptoj ka shumë korrupsion, ka shumë fllihësi në politikën shqiptare, nga të gjitha anët njerëzit janë të neveritur në përgjithësi, por kërkojnë alternativë. Pyetja. Dita Jonë e shprehte këtu tek ne para disa ditësh. Pse jo, mos kërkohej për hatër të Shqipërisë, po themi, dhe të paqes, që në 30 qershor njerëzit që mbështesin opozitën të shkojnë zgjedhje, ta shkruajnë aty neverinë e tyre për Edi Ramën dhe sistemin dhe ta hedhin në kuti dhe t'i numërojmë ato pasaj të gjitha, ju të gjithë siç i keni njerëzit sot atje, t'i mbani për ditët me radhë dhe ta shikojmë se sa shumë njerëz janë të neveritur me sistemin dhe ky do të bjerë. Dhe nuk do të ketë asnjë armë të shkrehur, dhe nuk do të ketë asnjë. Se rrotullojmë prapë tek një histori. Kush i numëron këta? Gjithë bashkë. Po s'kemi, se nuk i pranoj. Pra ne po themi, ne jemi në këtë diskutim që është parim ky, që nuk ka rëndësi se kush voton, apo se si voton, por si kush i numëron. Pra ne jemi në këtë situatë dhe vim prapë që zgjedhjet këtu në gjithë botën, zgjedhjet janë zgjedhja. Këtu janë problemi. Dhe vim dhe te kjo tjetra që nuk i ka shkatruar jetën, pa diskutim që i ka shkatruar jetën shumë njerëz. Të paktën mbi 300.000, Instati thot 230.000 familje që janë larguar. Kështu që në këtë kuptim ata janë njerëz të cilët mund do t'ju sugjeroj vetëm një gjë, më shumë besim dhe më shumë shpresë. Njerëzit kanë nevojë ta dëgjojnë këtë. Se jeni pak pesimist dhe kush numëron e vendos në kuptimin që ne po themi duhet bë. Pa diskutim që në 30 nuk përmendni që mund fitoni asnjëherë. Të jeni të qetë që para datës 30 do të ketë zgjedhje. Nuk do të ketë zgjedhje në datë 30 se nuk mund të ketë zgjedhje pa dekret. Kjo është një proces fakt. As votime nuk do të ketë. Shpresojmë të ta menaxhoni datën 30. Dhe pa diskutim nëse se ka edhe një diskutim tjetër, të cilin unë mund ta them pa problem fare në fakt, edhe në publik përveç se në struktura, po pse do merren shqiptarët me njëri tjetrin? Po fare, do shkojmë te Ramane. Pse na duhet pse duhet të bëjnë shqiptarët konflikt? Ktu po bëhet për pushtetin personal të njeriu që do të mbajë gjithë Shqipërinë si peng vetin. Por çfarë do ketë një përplasje civile? Përplasje civile do thotë kur ka dhe palë tjetër përballë. Nuk ka palë tjetër përballë, është vetëm Rama. Nuk ka qytetar tjetër që thotë aman ore se por nuk shkuam në datë 30, po të shkojmë datë ku di unë 30 korrik apo 30 shtator apo 30 tetor, aman se vdiqëm. Po pse çka ka këtu? Ç'a ndodhi? Kështu që në këtë kuptim çfarë përplasje ka? Përplasje me Ramën? Po jo, është përplasje e qytetarëve me Ramën. Nuk është përplasje e qytetarëve me njëri tjetrin. Kështu që është e qartë fare. Shikojmë. Risa Jani, zonë zotrinj, ishte deputet i Partisë Demokratike aktiv në zonën e Korçës këto kohë dhe jo vetëm në kryeqytet një protestë e opozitës do të ndodhi ditën e premte në orën 8 të mbrëmjes. Siç Saljani na informoi. Besoj që ju keni arsye për të dalë. Edhe ju. Ne punojmë për atë gjë, kështu që duam do dalim gjithsesi. Mirë, atëherë të dashur miq, jemi në fund të emisionit tonë, ishte gjithçka në këtë ditë të enjte me informacionet që ju dham, shpresojmë të kemi qenë dobishëm në këtë mëngjes dhe takojmë sërish nesër në orën 7, është Alba Lishani tani. Alba Lishani, po. Mirupafshim.
Unë jam Aurora Minga. Dhe unë jam Blendi Sale. Për të parë të gjitha videot e emisionit ton, klikoni subscribe. regjistroni.